Shikues të nderuar, mirëmbrëma edhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Sonte do të pyesim se pse publiku nuk mundet me I pa financat e partive politike në Kosovë. Këtë pyetje e patëm shtruar edhe para 4 vjetëve, sepse hapjen e raporteve financiare të partive politike e kërkonte shoqëria civile. Tash, në 2017, ky debat po rifreskohet sepse Komisioni Evropian ja ka kërku edhe KQZ-s e edhe partive me I bo këto raporte krejtësisht transparente. E pse është kjo me rëndësi? Për shkak se ne qytetarët mundemi përmes këtyre raporteve publike me pa se kush investon në parti, kush je pare për fushata të tyre dhe a e bën këtë për me fitu kontrata apo tendere për shërbime pasi që partia të vjen në pushtet. Gjithashtu, kjo neve na intereson me di si qytetarë, sepse këtu mundemi me pa se a financojnë partit tona me paret ekonomi zez, apo me thonë ma trosh me paret pista, apo me paret të donatorëve që kanë emën e mbi emën e që nuk fshihen prej këtyre investimeve në parti. Panelistët që I kanë ftu për të diskutu këtë çështje janë Basri Musmurati, sekretar I PDK-s, Lutfi Zharku, edhe ministër, edhe përfaqësuesi I LDK-s në këtë rast, këtu në panel, Shyshri Bytyqi nga Nisma, ndërsa prej pjesës jo partijake në studio kam Arton Demhasaj, hulumtuesi I Qohut, që ka bërë hulumtim për financat e partive politike, Miradije Mavriqi, nga zyra për regjistrimin e partive në Këshillin Qendror Zgjedhor, në KQZ, dhe Tomas Njoki, I cili është ushtrues detyre I shefit të zyrës evropiane, Komisionit Evropian në Kosovë. Faleminderit që keni ardhur, edhe është interesant që për 3 panelistë që kanë qenë për të njëjtën temë në vitin 2013 janë edhe sonte me neve në 2017. E për që ato, mas pari a kisha nis me zotni Zharkun, po du me nis me juve, zotni Zharku, pse po du në fillim me thonë diçka të mirë, po du me ju përgëzu që LDK-ja I keni hap këto, I keni qitë I kështë qitë në website-in e juj, është një veprim pozitiv. Në vitin 2013 nuk keni qenë bashkë që kaq entuziast në asi vakti, po më duke që I keni ndru menjen, e po du bashkë me rekujtu që keni thonë atëherë, edhe ju kom thonë, kjo dynja rypa ishë. Që e pe kësyri bashkë një herë që ka thonë Lutfi Zharku në 2013 për të njëjtën temë. Vitin 2012, po flasim për vitin 2012, vetëmit donator do mund që I kemi dhonë unë edhe Ismet Beqiri. Tjetër nuk ka. Asnjë firmë. Asnjë firmë nuk ka, asnjë firmë, asnjë individ. Se si jeni në pushtet, më shta. Jo, nuk është çështje pushteti, na juve tendera. Na themi ndoshta kemi një logjik ndoshta pak ma tjetër. Mendojmë që shuma prej fondit për demokratizim që është, prej buxhetit konsoliduar të Kosovës, është e mjaftueshme për aktivitet. LDK-ja ka 900.000 euro. 900.000 euro në vjet. 900.000 euro në vjet. Është mjaftueshme, ju e shihni që na shpenzimet tona vitin e kaluar kanë qenë të vogla, afër 450.000 euro. Jemi mundu, themi, në pritje zgjedhjeve tashme, të kursejmë sa ma shumë gjatë vitit 2012, kështu që gjatë vitit 2013 mos kemi nevojë thjesht për donacione të jashtme. Kështu që na besojmë. Nëse financat e juaj qenë kaq në rregull, a na tregoni pse për javë të tëra keni hezituar ju personalisht, po edhe si parti me u taku me neve? Hezitoj derisa nuk kryhet auditimi. Me u taku me neve dhe me na jap unë shpjegimet e mia e kam dhënë me themi përmes emailit. Këto emaili ka ardhur disa muaj më vonë, po ne kur e kemi publikuar shkrimin, ju s'keni deklaruar asgjë edhe keni refuzuar me na jap raportet. Këto raporte që I dërgoni në KQZ janë publike, edhe nuk mundeni me na thonë shkoni merrni në KQZ, sepse jo e keni obligim neve me na jap. Jo, se kam obligim. Po ju e keni marrë gati 1 milion euro prej buxhetit shtetit. Po, se kam obligim ja dhon ju, e kam obligim ja çu KQZ-s. Pse ndrut menjen? Në vërtet se kemi ndru mendjen, unë mendoj që edhe atëherë kanë qenë shumë publike raportet financiare të LDK-s, ju kemi përshtat ndryshimeve në ligj që kanë thonë thjesht që na obligojnë me shpallë në webfaqen e LDK-s. Raporti vitit 2014 edhe raporti vitit 2015 ka qenë webfaqe LDK, derisa ka qenë faqe funksionale, fatkeqësisht që një vjet nuk ka qenë funksionale, por që edhe 2014 edhe 2015 ka qenë përputhje me ligjin webfaqe të LDK-s. Kur po flasim, jam
mos them me siguri, por nuk ka qenë obligimi jonë që ato me i pas me faqet LDK-s në vitin 2011 apo 2012, zonja Mavriqi me siguri na tregon më sakt, por që prap e mbroj qëndrimin, LDK-ja i ka financat e saj jashtëzakonisht transparent, kuptimin jashtëzakonisht të asaj aq sa e kërkon. E kur i lansu qët faqen e re që i qytetar, që disa vjetë se keni pas funksionon? Jo disa vjetë, ka pas prej vitit kalum, tash nuk e dia jam bon një vjet apo disa muj, por tash e kemi lansu, natyrisht, edhe me njerë gjitha raportet financiare janë ve faqe. Prap mendoj që mënyra ma e mirë për me publiku raportet financiare, orë përmes KQZ-s. KQZ-ja është ajo që duhet nërta që i dorëzojmë raportet financiare në KQZ. Na kemi kërku pas kësaj mos e plurit se raportet financiare nuk po publikohet, për shkak se dhe faqja ajo nuk ka qenë aktive, kemi kërku me shkret zyrtare nga KQZ-ja, thjesht kuptimin e kemi lut për kundra asaj që nuk e kanë obligim, dhe kemi dhënë pëlqimin që gjitha tona, raportet tona financiare, ato që i kemi dorëzu dhe ato që do t'i dorëzojmë tashmën, gjitha le t'i publikojnë pa kur farë problemi. Ju keni bo kërkesë KQZ, si parti? Po, si parti. A ju kanë digju? Po nuk e kom kontrolu, jam i sinqert për ta, për shkak se i kemi publiku në faqen tonë, kështu që çdo kush që do, ka mund me i pa në faqen tonë. Nonën tjetër ne kemi mbajt vitin e kaluar edhe kuvendin zgjedhor, kuvend zgjedhor i kanë pas gjithë deputet, gjithë delegat e kuvendit zgjedhor, i kanë pas raportet, një përmbledhet raportet financiare për 4 vite sa kemi pas mes 2 kuvendeve zgjedhore. Ju tash i keni në website, ju zotni Musmurati, PDK-ja, a i keni publike? Raportet financiare? Ne i kemi publikuar tash kohët e fundit, sa dim duke të ka vonë 2015 edhe pjesën e 3 mujore 2016, dhe kem pas problem është e vërteta me këtë website-in tonë që do kohë, sepse ai që na mirë mban nga njëre po hupët prej këtuit, dhe ko mas kohë kem të lasha, po besoj që mrena 2 javë dite, po shkon për punë veta, ai që merret. Kjo parti një website e kanë probleme posa? Nuk ka të bëj me partin këto. Shiko, prit më sungut. Nuk ka të bëj kjo me partin. Po firma e cila na mirëmban këte. Ka pas probleme edhe pikrisht për këto. Dhe ne, unë jam sekretari. E qysh një firmë në krejtë Kosovën, zoti Musmurati, për një firmë më met partia ma e madhe pa i publiku? Shiko, na i respektojmë kontratat. E kem pas kontratën për 5 vjetë dhe duhem ta respektojmë atë. 5 vjetë s'ka mujtë me bo saj që e parti një qitë këto? Ma vonë është. Po kontrata është e tillë që se kemi ndru firmën. Ta mirë mba faqen. Ne kem konsideru që pa o bo auditimi i jashtëm, i subjektit politik, gjithësisht për partin tonë politike, sikur kemi pas hezitim që t'i bojmë publike, t'i qesim mjetet e informimin. Dhe kem konsideru se këte do t'a boj KQZ-ja. Dhe tash kur kemi pas se kjo nuk bot, kemi vendosë që këtë ta bojmë publike dhe kemi bo. Kur kemi pas që kjo nuk bot 4 vjetë, prej 2012-ës, nuk ka në KQZ raporte as PDK-s as LDK-s, prej 2012-ës ka, që 4 vjetë ju dështë me prit, me e pa, po i qesin ajo? Dhe gjo, kjo është një problem tjetër, sepse auditimin na nuk e organizojmë, ne bojmë auditimin tonë brendshëm. Në auditimin tonë brendshëm, ne i bojmë gjitha raportet financiare dhe i përgjigjmi Këshillit Drejtues Partisë dhe konventit. Me auditim qujtë brendshëm këtë në regull, apo? Me auditim tonë brendshëm ne konsiderujmë që është në regull. Po kjo nuk është shumë logjike që ne të alëshojmë të bojmë publike këte për shkak të auditimi tonë brendshëm. Presim edhe jashtëmi. Logjike apo jo, kjo është obligim ligjor, zoti Musmurati, i partive? është obligim ligjor me botu? Ligji s'po thot, a me auditim, a pa auditim? Ligji po thot që partit politike obligohen me i qitë finansat në faqet internetit dikun apo me i publiku në gazet. I qartë o ligji? Ne i kemi dhonë KQZ. S'po thot që i keni të obligum KQZ? Po, si parti politike, ne kem obligim të drejt për drejt të i përgjigj me ai cili na jep mjete. Në këtë rast është KQZ-ja. Dhe raportet tona KQZ-ja ka mujtë mi bo publike kur ka dash. Jo, KQZ-ja s'ju jep mjete, ju jep taksa paguesi i Kosovës, paret ju vinë për i bugjetit Kosovës. Ne i kemi Ndaj marrë ti jeni të obligum. KQZ, u thash, ai problemi teknik e ka bo këtë çështje. Problemi teknik me mungesë të sajtit partia ma e madhe në Kosovë
ka mungesë sajtit 4 vjetë. A mos duket që do njerëz kishin me thonë zoti Mosmirati që ju ka konvenu mos me pas website për me mujt me im shef financat. Jo, Qa i thuni që atëre? Kësaj nuk i besoj në asnjë Ajo? mënyrë, sepse do të thotë, nëse janë do njerëz jo me dhonë aty, do të thotë dhe unë nuk marr një përgjegjësi që dikush jeni? mund ta keq përdor atë. Po ju si Po sekretar, kjo çështje nuk është bota për këto arsye që i thash deri më tash. e ku i keni tash të botu me a bën me ditë? Po tash janë botu në gazeta, janë botu në këto Cilin gazetë? portalet, po gjitha portalet që i kanë marrë janë botu. Po ka dy Ka javë që shumë janë portale. Ku keni vendos ju? Nas kena mund me gjetë për shembull urdosh me ju thirr juve. Po, Te cili portal keni tash, vendos ju me qitë? Ne gjitha portaleve ju kemi qu. Do të thotë. Ja, që tha jo, neve s'na keni qu. Juve se ju kemi qu se kemi portalin tuj. Apo, dhe më thënë t'jujve ju keni qu. Apo thu që ashtu? Jo, po bëja i Nështë ta s'keni pas nevoj me pas sajt, website, webfaqe të PDK se i keni mediat e juja. Qa po do me thonë? Me këto. Shka po thu? Jo, ne asnjë med nuk e kemi tonën. Jo, Asnjë mjet informimi, as nuk e paguajmë këtë drejtim, dhe bile që të mjetet informimit ke pasë neve mas shumë të na gjuhën të Mirë, na nështë ta, shajnë. veç ku i keni qu, se puni me une i kom lypë, s'ko mujt mi gjetë, i më dashtë mi ju thirë juve. Që po thuni publikisht. Unë tash Ku i keni qu? kur dush ty t'i jap, nuk i kam marrë me veti, i kam një pjesë i mora t'i do, sepse ne kemi personin i cili mirët me këtë çështjen e financave. Pas edhe firmen që mirët me këtë çështje, po se ka majt me website-in. Jo, po se ka majt, po është ndëshkuaj që se ka majt. Po, a keni tashti website PDK-ja, faqet internetit PDK-ja? Shumë shpejt do t'jetë aktivizume. Aktivizume. Kur dhe ta kemi të aktivizume, që ju mujtë publiku me hime? Shumë kjo varët për atyri që angazhohen, ne nuk do të paguajmë deri saj nuk na ban këtë faqen. Buxhetin vjetor PDK-ja prej, dhe më thonë, si parti, sa e ka? Po, buxhetin vjetor e ka mbi 1.200.000 nga ky fondi për demokratizim, dhe ato mjete shkojnë shumë drejtime. Një pjesë shkojnë për grupin parlamentar, do thotë, pjesa tjetër shkojnë për shërbime madhra, për organizim të subjektit politik, për trenimet ndryshme që bëhen Mirë, brenda do me thonë që munges të mjeteve për mos me i bo këto transparente s'keni, që me ju ndalu aspekti teknik për me i botu këto, apo me i auditu. Ta më puna. Ju nisma edhe ju website s'keni ra, pak pare, apo? So pare më vjetë ju i merni që s'keni edhe ju faqet interneti me publiku këto sene? Normalisht, nësi parti e vogël, kemi edhe një fond kështë më të vogël të ndam nga buxheti i Kosovës. Ne nuk e kemi aktive faqen e partisë për arsye dhe të materiale, për arsye dhe të shfrytëzimit të vogël, për shkak që tani rrjeti social ka bërë vetën dhe po shfrytëzohet shumë më shumë. Kështu që ne kemi të publikuar në rrjetin social. Dhe më thonë e keni qitë Facebook? Po, janë të publikuar në Facebook. Vështë s'po shihen ato, menzi po shihen. Njerëz duhet mi u thirë për me po, s'po shihen saksisht ku piqoni. Aja ka qenë mundësia me bo një publikim, edhe pse edhe ne kemi qenë të idesë që s'pari pasyet financiare ose raportimet financiare është dashtë të auditohen, para se të publikohen. Në me gjitha të përshkaqet teknike që tani këqëzoja i dinë këtu gjera, ne kemi publiku të pa audituara. Cilat janë ato probleme teknike, a mundi mi do se shumica njerëzve nuk e din pse s'janë publiku? Nështë ajo si parti e re mundi me kallëzu publikut, pse s'janë nuk publiku janë dhe i tash? auditu, apo pse nuk janë publiku dhe Pse i tash? nuk janë publiku? Nga ana jonë është prit auditimin, në fakt. Është prit që do të bjetë një auditimi, sepse teknikisht gjatë auditimin nga një auditor jashtë, me pasyet financiare mund pësojnë ndryshime. Dhe nuk është e këndshme që një palë pasyet financiare të raportohen, të bëhen për publikun të lezushme dhe me vonë të ndryshojnë. A e dini ju pse auditimi s'po bëhet? Çka keni përgjigjen? Ka shkaqe të ndryshme që besoj duhet ta dinë shumë mirë Këshillëzoja dhe Parlamenti i Kosovës që ka obligim me përzgjedhjen e auditor. Unë besoj do të kemi kohë me diskutu, ka probleme edhe nga ligji, ka probleme të tjera që nuk është rritë të përzgjedhen auditor apo auditorët ligjor që janë të obliguar me auditu pasyet financiare. Megjithatë unë mendoj që ky vetëm një shkas sepse mundësia për mi auditu pasyet financiare mund të jetë dhe auditimi nuk është diçka që mund të bëjmë mrekullira sepse shpesh A pajtoni pak që këtu janë auditimet kota? Janë shkaqe, unë këndoj. Janë shkaqe sepse duhet ta kuptojmë se auditimi nuk është hetim. Nuk bën hetime auditimi, pra nuk bën ato gjërat që pretendohet që ndoshta pasyet dhe raportimet financiare nuk kanë prezantuar dhe një auditor do t'i zbuloj. Auditori ka për qëllim me mjashtu vlerën raporteve të
prezentuara, ose me gjetë gabime teknike të ndryshme të cilat e bëjnë të besueshëm ose jo të besueshëm këtë raport. Mi po në auditor nuk banë volumtime. Së më bëjnë nga vetë nga fusha auditime. E pse po mendoni që si e botu pra dhe i tash nëse auditimi s'është problemi më i madh? Sepse mund të ketë korrigjime teknike. Korrigjimet teknike mund të paraqet auditori dhe normale që përpiluesi pasyre financiare ka obligim pastaj që t'i korrigjoj këto gabime teknike dhe t'i prezantoj si raporte finale që duhet të jenë të lexueshme edhe për palët e interesuara në këtë rast në veçantë për publikun, sepse kryesisht fondet e partive në veçantë po flasim për partinë tonë, ne kemi pothuajse mbi 90% e fondit nga buxheti i Kosovës dhe duhet të jenë transparente edhe për publikun. Duhet, po s'kan qenë. Çka po ndron tash është që këtë e ka kërku Komisioni Evropian. So, Mr. Gnocchi, I want to go to you. Was changing. We asked for these accounts in Albania in 2013. Civil society did and made this issue for the last 4 years. But they haven't been opened. Not all political parties have opened, only some. How come when they get the request from European Commission in English, it takes not more than 3 months? How do you comment on this? That suddenly parties become a little bit, feel the pressure a bit more when you ask in English? Okay, first of all, for us, the issue of financing of political parties and the publishing of the reports, financial reports of political parties is a fundamental issue of first of all, accountability and transparency of the system. It goes at the heart of what a democratic system should be. So this is something we've been, for us it's not nothing new really. We've highlighted this in several progress reports. Since when have you been highlighting? Of the European Commission. I think we've been progressively highlighting this, and it's become, I think, our analysis, also because of the change in methodology of our country reports, has become more and more detailed. And the last progress report, I think, covered this in the most depth. What did you say in the last progress report exactly? Well, in the last progress report, we said that we noted the fact that over the past for the last 3 exercises, there hasn't been an audit done, first of all, of these reports, and that they have not been published. We also said that the revision of the legal framework could also achieve more transparency in the system. So these are broadly the conclusions we got to in our last report. But the public, in the end, really, when you get to the bottom of the matter, we've had all these issues raised by civil society before about these matters. Civil society has pushed the parties with this legal framework. It was possible to publish them. They didn't. How come it works? It works when actually politicians are not accountable to you. We vote for them. We citizens of Kosovo, when we ask for it, we don't get it. When you ask for it, they are more accountable to you. How do you explain this? Okay. I would comment that we work very closely with civil society, including different organizations that look into the issue of political party financing, and it's an issue that as I said, we've been looking at for some time, but it's also an issue which increasingly we've worked with civil society on highlighting. I would say that we've perhaps what has made a bit more of an impact. We've launched recently this European reform agenda, which was launched together with the authorities in November last year, and the issue of political party financing was included in this European reform agenda. So I would say we are glad that things are moving because of a joint commitment taken together with the authorities. Are you happy with what's been published? How they've published them? We are looking into what's being published. Are you happy? We see some gaps here and there. Okay, what are the gaps here and there, so it would help them a year from now achieve it? What are the gaps? I think as I said, we are looking
doing the analysis of this on our own as well. But any definitive conclusions on this should await, of course, the audit, which is the other outstanding problem, that these reports have not been audited over the past 3 exercises. But even if they are audited, what I see already in these reports is that we don't have declaration of private donors. Even if an audit comes and looks at these, the fact that the political parties, the biggest ones, which we know the public sees how much they spend on campaigns, are not declaring private donors. The audit is not going to be able to make them do it. Is the EU going to make the political parties be more transparent, go an extra step and declare private donors? This is something we've noticed too, that perhaps one of the biggest issues here with what we've seen so far is the lack of the details in terms of donors. This is an important part of the financial statement because the part of the income coming from the public fund is easy to figure out. There's the other side of the equation, which is more important in a way. So I think we will, as I said, we will have to continue looking into this issue, and I can't tell you what things we will highlight, but as I said, this is an important element of the financial reports, and we will in general continue looking into this issue. Zëni Demhosa, në një farë mënyrë dhe Komisioni Evropian po e falenderon edhe komplimentoj shoqërinë civile që pse e ka shtyr që të punë që 3-4 vjet, gjithashtu është bo pjesë e raportit progresit. Domethënë çështu keni arrit me bo ndikim, jo vetëm duke bo kërkesa publike, por ajo që kam kalon për shtypër e hulumtimit të fundit është që kjo tema që e folëm për donator privat. Ju në qohu keni mri me bo një hulumtim shumë interesant. Herën e fundit që partitë kanë deklaru donatorët privat, i keni mot kush ka kontribu edhe sot e ndera i ka fitu. Apo më kallëzën qysh keni arritën qëto konkludime që keni arrit edhe qysh u ka këthu investimi që aty në kompanive që kanë investu në parti politike, në fushata. Okej, fillimisht po e filloj prej kësaj që ne vazhdimisht kemi bërë kërkesa për qasjen e dokumente zyrtare tek partitë politike për me i pas raportet financiare të tyre. Këto kemi bërë që nga 2012 e tutje, edhe kemi hast në një mos përgjigje nga ana partive politike, jo që i kanë refuzu kërkesën, po thjesht nuk kanë përgjigj fare, as qoftë edhe negativisht nuk na kanë përgjigj në kërkesat që ne i kemi dorëzuar disa herë në partitë politike. A janë përmirësu? Jo, tash e kanë filluar me i publiku disa nëpër faqet e tyre, disa nëpër portale, nëpër media, po prapë se prapë ne nuk kemi bërë hiç asnjë kërkesë, për shkak se nuk kemi tu zhvilluar ndonjë hulumtim që lidhet me këtë temë, po thjesht nuk na kanë përgjigj. Vetëm parti që na u ka përgjigjë se na ka jap raportet financiare ka qenë atë lëvizje edhe ndosje, ku komplet dosjen financiare na ka jap, edhe e kemi pas dosjen, parti tjera po mënaj kanë refuzuar, nuk na kanë dhënë këto dhona. Pjesa tjetër, mënaj ligji nuk ka ndryshuar sa i përket publikimit të raportet financiare në web faqe. Kjo dispozit ligjore nuk ka ndryshuar asnjëherë. Domethënë, prej 2012-s, partitë politike për hir të transparencës, llogaridhënies. Jo, absolutisht kjo pjesë ligji bazë nuk e ka pas përfshime, plotësimi dhe ndryshimi i ligjit 2012 e ka përfshirë. Po flasim prej 2012-s. 2013 mi kom raportu, 2014 shi kom raportu. Keni raportu në KQZ? Jo, në KQZ në faqet LDK-s. 2013-2014. Tash nështë. Jo, me ku, atëherë. Jo, kur do vërtetohet ajo. Mundet me vërtetu. Po konsideroj nëse vetëm kishte qenë kështu, atëherë kishim mujt me na japë edhe neve mirë, po mënoj nuk e di arsyen. Kur i keni kërku ju, a bën me ditë? Herën e fundit kemi kërkuar në fund të 2014-s, ku jemi këtu të zhvilluar këtë hulumtim, kemi kërkuar, i kam gjitha shkresat këtu me veti që i kemi dorëzuar tek këtë partitë politike, nuk kemi marrë përgjigje, madje këto kemi kërkuar edhe përmes KQZ-s, kemi tentuar me i marrë përmes KQZ-s. A kanë qenë ta hapën? Jo, KQZ-ja ka treguar që ne nuk kemi, në ligjin nuk na lejon juve më jap. Partitë politike mundën më jap, kërkoni këtu për partitë politike. A keni gjetë ndaj pjesë që janë dalën KQZ-s me ju dhënë juve? Këtu do doshta me përmbyll këtë pjesën e parë që unë si jurist, po manaj ligjin derisa nuk e ndalon diçka, atëherë mundet më konsideru që është e lejushme. Kështu që në këtë rast, nëse ligji nuk e ka ndaluar decidivisht që duhet të publikohen raportet financiare të partive politike, unë konsideroj që këto raporte dashme qenë publike. Është dashme qenë publike, pse s'janë kon publike, po manaj secili ka arsyet e veta dhe nuk kemi çka. Te pjesa tjetër, ne kemi këtu ky hulumtim është bazuar tek dhënat e disa institucioneve. Fillimisht ne i kemi identifikuar kur kanë qenë personat fizik,
ose edhe biznesit që kanë jap para për financim të fushatave ose Masi s'kemi shumë kohë, kësha shku, a mund është se cilën parti me na ka lëzu thjesht sa ka marrë pare prej bizneseve, sa ka fitu tendere. Që s'do me thonë që ka fitu për partisë tendere, po prej institucioneve jemi të folë. Po flasim për 2008 dhe 2012. Kanë qenë 76 subjekte ose biznese që kanë dhënë donacion e vlerë 264.000 euro për 5 partitë politike që po flasim. Këto subjekte kanë fituar 442 tender në vlerë prej 220 milion euro. Domethënë është kjo lidhja që është kriju, ku unë t'japi ty sot para edhe ti pastaj nesër kemi më kthy përmes procesit të tenderimit në institucionet ku ti mundesh me kon duke qeverisë. Tash po flasim për partitë me rënd. Partia Demokratike ka marrë 151.000 euro donacione nga biznese dhe pronarë që kanë biznese dhe kanë jap diku rreth 325, jo partia, se partia si ka jap, po njerëzit që kanë qeverisë, kanë jap 325 tender në vlerë për 162 milion euro. Na lështu, veç që ta tender i ka dhënë, a e keni këshyrë në nivelin lokal, komunal? Në nivelin qendror, madje jo këtë nivelin qendror, po dikasteri dhe nivelit qendror që japin mas shumë ti tender ose që shpenzojnë mas shumë ti para publike, që mos të madh janë Ministria e Transportit që ka qenë atëherë tash Ministria e Infrastrukturës, edhe Ministria e Arsimit. 162 milion janë bizneseve ose personave që kanë biznese që kanë jap para për PDK. Vazhdojmë me lidhjen demokratike. Okej, a ka na investim më të mirë se që kthehet në? Jo, ne në fund kemi ardhur në përfundim që kjo lidhja klienteliste që po krijohet ose që është kriju, ka kriju këtë lidhjen që unë t'japi sot pak pore, ty kime me jep nesër ma shumë. Edhe tash kjo lidhje klienteliste ka kriju biznese shumë të forta, për shkak se prej 2008 deri me tani ajo kompani duke marrë vazhdimisht tendera, ka zhvilluar një kapital shumë të madh, edhe tash në vitin 2017 është problem kompani të reja që krijohen ose kompani të reja çfarë do që të vinë edhe nga jashtë, është problem ju bë konkurrencë atyre bizneseve në marrje të tendera sepse kanë kapital shumë të madh. Kjo e ka kriju edhe këtë rrezikun e dytë që është që në një farë mënyrë mund të kriju një monopol. Mirë, se kërkush është kuna e kapitalit, po a na kena pas mongi metra të rrugë, centimetra të rrugë. Kemi trajtu këtu edhe në aspekte tjera, për shembull kemi këqy shkollat që janë ndërtu, kemi gjetë që shpesh herë është ndërtu një shkollë madhe me një fshat që si ka 30-40 nxënësa, që nuk korrespondon shumë, po është dashur me u bë ndërtimi, kështu që kjo ka. Po shkojmë te parti tjera. Te këtë partive politike, Lidhja Demokratike ka deklaruar mas pakti që ka marrë donacione nga personat fizik ose edhe nga bizneset, ka deklaruar që ka marrë vetëm 10.000 euro donacione nga biznese dhe pronarë të bizneseve, që morën diku 13 tender në vlerë prej rreth 500.000 euro. Nuk e di tash, a është Lidhja Demokratike partia më transparente apo është më jo transparente. Ktu janë njëra ose tjetra, për shkak se nëse nuk i ka deklaruar donatorët privat ose ata që kanë jap, kjo mundet të bëjë një arsye, ose vetëm 10.000 euro po thot LDK-ja që i ka marrë. Po edhe madje edhe këtu shumica për këtyre parave janë jap nga një deputet, një antar i Lidhjes Demokratike që është zoti Dëshishku, që ai ka biznes edhe ai ka jap këto para. Domethënë kjo është vazhdojmë me Aleancën Kosova e Re. Këtu është interesant sepse shumica e parave që janë jap për AKR-n janë paratë e individëve të bizneseve që janë direkt lidhur me liderin e partisë, pra që janë në një farë mënyrë, mundem të thonë lidhje familjare dhe këto para i shohim edhe vlerat mundem me pa që kanë dhënë, domethënë bizneset që janë lidhur me zotin Pacolli ose me vëllezërit e tij, shumica edhe çato biznese i kanë marrë 3 milion. 42 tender që janë në vlerë diku në 3 milion. Vazhdojmë me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës. Kjo ka marrë diku rreth 79.000 euro, ka marrë donacione nga bizneset dhe pronarët të bizneseve, që kanë marrë diku 26 tender, dhe vlerë këtyre tenderave sillet rreth 10 milion. Edhe këtu vjen u përmend që, për shembull, zoti Kelmendi, që ka qenë në AK, zoti Berem Kuqi, Valentolaj, Shkelzen Jusaj, shumica këtyre bizneseve që lidhen direkt me partinë, për shkak se janë anëtar të partisë, kanë qenë kandidat për zgjedhje, kanë dhënë para shumë, madje në shuma që janë diku deri 20.000 euro kanë dhënë për Aleancën. Tek lëvizja vetëvendosje, kanë marrë dikun vetëm 1.500 ose rreth 1.600 euro donacione nga bizneset dhe pronarët bizneseve, po që vlera tenderave që këto biznese kanë mri me marrë në nivel qendror është diku 59 tenderave që vlera e mrin gati shifrën 60 milion euro. Po ngjashmëria mes kësaj lëvizjes vetëvendosje dhe PDK-s është janë pothuajse bizneset e njëjta që kanë dhënë para për PDK-n, që njëkohësisht kanë dhënë para edhe për lëvizjen vetëvendosje dhe kjo e bën këto që me pas vlera të ndryshme. Qysh tu thonë që bizneset i kanë dhënë edhe PDK-s edhe vetëvendosjes sa? Po.
këto biznese shumica janë që kanë dhënë para për të dy këto parti politike. Edhe dyqysh së më rëndësi, domethënë kush fiton, bizneset nuk hupin. Po tash, Çashtu po bjen. unë të shpjegova edhe këtu kanë kriju një kapital shumë të madh, kështu që nuk ju kushton shumë nëse japin 5.000, 10.000, 20.000 euro për partitë politike, sepse nuk i dihet situata politike mundet të ndryshu. Po, janë të investuar gjithë ta. Edhe Të mëçema. Po mandaj bizneset kjo është një tendencë, kështu që Nisan, a keni vrejt në ndëshkim të partive që e kanë suportuar në parti tjetër opozitën, ndëshkim për institucioneve? jo për institucioneve ndëshkim ka vetëm nëse kanë të kalu ato donacionet që Nëse i kanë dhënë më shumë, opozitës, a? Ka bagesh shumë Apo? shifra alarmante, për shembull, nëse Lidha Demokratike ka pas të kalim vetëm 2.800 euro, nuk ka qenë shumë e madhe. Të i kalim të shkafit. Të kalim të marrjes së donacioneve, to janë dhona zyrtare. Unë kur po them për ndëshkim, nuk e kam fjalën ndëshkim nga KQZ-ja. Nuk e kuptova. Ndëshkim nga pushteti që me ndëshku kompaninë e cila ka dhënë donacion për opozit për shembull. Nuk ka ndëshkime tilla, është një fenomen pak më ndryshe që mund me shpjegu pak më mbrapa, po nuk lidhet. Mund më sqaru ti këtë tender. Ai ka dhënë subjekti politik, ai ka dhënë institucionet që ndrohen, e shpjegova. Në bazë shkajt po konstaton për shembull se këto janë PDK, këto janë LDK, këto janë. Nuk po thonë që bizneset që nuk po supozoj që ky biznes është i PDK-s, më thash, ka biznese që kanë para Po veçëri çu keni kthyer institucionet, ministrita. Metodologjin, po. Na i fillimisht i kemi identifiku kush janë personat që kanë një pare, ose kush janë bizneset. Mbrapa kësaj na i kemi shku dhe kemi marrë dhënat e këtyre bizneseve në Agjencionin për Regjistrim të Bizneseve, edhe pastaj përmes kësaj ne jemi ne i kemi databazën e këtij tenderave Ministrisë Infrastrukturës dhe të Ministrisë Arsimit, edhe i kemi kërkuar në atë databazë dhënat që këto biznese që kanë një para për këtë parti ose për atë parti politike, sa kanë marrë tendera dhe ku kanë marrë tendera dhe kjo tregon ato. Ne asnjëherë nuk kemi thonë që bizneset janë partive politike. Lidhja është krijuar e tillë që unë kam një para për një parti politike edhe nesër unë kam marrë tendera. Është që kjo lidhje që ne konsiderojmë që është e rrezikshme. Si vetëm dyshërimet vogla. A është e mundur? Po flasëm brenda periudhës 3 vjeçare që ndalon ligji. Jo, 2008-2012. Ligji ndalon një person juridik me dhënë tender në periudhën. Do kanë kalu 3 vite edhe pastaj ndon këto tendere? Jo, këto po flasim, këto janë dhënat para. Apo donacioni është dhënë në periudhën e tenderit. Këto dhënat që po flasim janë vitit 2008-2012. Atëherë kur ka pas raportet auditimit partive politike. Për 2012 ose tutje ne nuk mundem me po këto sepse nuk janë publike. Po ndoshta bash pse keni bëj hulumtimin, këta kanë vendosur. Po ne edhe pak e kemi ndërlidh, ndoshta kjo është një rastësi që ne kemi konsideruar. Po shpresoj që nuk është e vërtet, nuk po du me besu që është e vërtet, po pikërisht në kohën kur ne kemi publiku këto dhëna, në atë ku kanë ndodhur ndryshimi ligjor, edhe u transferu kompetenca përzgjedhjes auditorëve nga KQZ-ja te Kuvendi, edhe kjo përzgjedhje nuk ndodhi asnjëherë. Edhe po manaj Kuvendi i Kosovës me dështu për 4 vite me radhë për me i përzgjedh auditorët, me arsyetimi jo s'kemi financa, jo kemi financa, mos me mujt me i përzgjedh auditorët, nëse s'ka mujt i përzgjedh auditorët, ka mujt brenda vitit me ndryshu ligjin, edhe me rregullu këtë çështje. Po kjo në një farë mënyrë i ka konvenu, sepse këtë partit politike janë përfaqësuar në Kuvend, edhe këtë çështje nuk e kanë zgjedh, edhe kjo ka prodhu pasojën që kemi sot partit politike 4 vite, gati 5 milion vetë marrin nga buxheti, lej por tjera që i marrin nga jashtë, edhe këto pasqyra financiare nuk janë të audituar, edhe ne si qytetar nuk i dimë çush janë shpenzu, ka janë marrë, sa janë marrë këtë. Këtë dhëna janë jo transparente. Krejt këte ishte dashur me abu më të pamundun institucioni tjetër i pavarur KQZ-ja që i përgjigjet taksa pagusit, e cila duhet me zbatu ligjin. Zonja Mavriqi, edhe ju keni qenë edhe 2013, kemi bisedu për këtë punë, e keni konsideru që duhet raporti auditorit para se më publiku. Mirë po, ne kemi këqyr ligjin në 2012, edhe veç po du me ju përkujtu që ka thot ligji, se keni vazhdimisht na keni dhënë përgjigjen se ligji nuk ju lejon me botu. E ligji po thot neni 8, po e kërkoj nga regjia, po thot që subjektet politike duhet t'i publikojnë edhe t'i mbajnë të publikuar së paku një vit në faqet tyre zyrtare raportin vjetor financiar të vitit paraprak edhe raportin deklarimit financiar të fushatës së zgjedhje paragrafe. Kërkun këtu s'po thot që duhesh raportin veç auditor me publiku, po thot raportin vjetor financiar edhe raportin deklarimit financiar duhesh me publiku në njërin ose të shkurtuar në njërin nga gazetat ditore kombëtare. Formatin e verzionit të shkurtër për publikim e përcakton KQZ-ja përmes aktit ligjor. Para se të shkojmë tutje, veç po du me di ç't pjesë të ligjit a e keni përmbush, ligjit që ka vlejtë prej erës fundit që keni qenë kështu. A ja keni kallëzu aktin nën ligjor partive politike, a e keni kallëzu verzionin e shkurtër të publikimit
që duhet me jo përcaktu KQZ-ja, çush me I botu këto? Po, verzioni I shkurt është miratu nga KQZ-ja, është një formë e cila është edhe me faqen e KQZ-s. Po, para se të flasë dhe për citove nenin, dhe të thotë gem për gem, mos të harrojmë edhe nenin e tjera, sepse nuk them që është ligji keq, po ligji ka gabime. Gabime në implementim, KQZ-ja është me implementu ligjin, jo me ndryshu. Jo, jo të lutem, vetëm më leja. Jo nenet e ligjit tjera ku thojnë, KQZ-ja I publikon në webfaqen e saj raportet e audituara, së bashku me raportin e auditorit edhe raportin e partisë politike. Pse ju s'pe kuptoni këtë së bashku? Kurse keni pash, çka po thotë në ligj që s'bën njëna nëse tjetra s'ekziston? Ku po ta ndalën ligji me publikojnë njëna? Masi të auditohen, sepse e kitin ligj. Jo, thotë së bashku. Thotë së bashku, po masi të auditohen. Nuk thotë masi të auditohen. E ki nenin aty. Citoj nenin. Çe ku I ki? Ligjin citoj nenin. Patjetër. Filloj me lexu ligjin. Po. Në ndërkohë, neni është neni 19. Hajde, lexojeni neni 19, ka 10. KQZ-ja duhet t'i publikoj dhe t'i mbajë të publikuar të gjitha raportet vjetore, financiare, subjekteve politike së bashku me raportin përfundimtar të auditimit të subjekteve politike në faqen e saj zyrtare më së largu deri me 30 qershor të vitit pasues. Po ashtu, deri në këtë datë, KQZ-ja obligohet t'i përcjellë subjektit politik raportin përfundimtar të auditimit. Çka nën kupton, po? Së bashku dhe po ashtu, kërkon s'po thot ta ndaloj me publiku njënën patjetrën. Shiqoni. Varet çka po dën, ç'po dën me KQZ-ja, të lutem, KQZ, shumë mirë ka, ligji është shumë I kjo. KQZ-ja publikon vetëm kur ti auditon auditorin. Jo di ç'është për lexoni ndryshe. Ligji është I qartë, po ta ndalon publikim, po thot kur janë raportet e auditorit, po thot së bashku. Po s'po thot njënën e ki ndalume. Me auditimin, me raportin e auditorit kur të auditohet. Më leja të lutem edhe një qarim. I njëjti nën. Ju në 2011, a ju kujtohet që keni qenë tena e që I patët publiku 2011 që pa raport auditorit, vetë? Janë auditu njëherë. Jo, pa auditu prej auditorit nuk janë. Nuk janë. A do një ju përkujtu që I vetë e keni thonë qëta? Nuk janë publiku pa auditu, sepse çdo vjet janë auditu. Nga në vitin 2008 ka hyrë ligji në fuqi. Prej vitit 2008, do të thotë, janë raportet e vitit 2009, sepse kemi pas gjedhje në 2009, kemi pas gjedhje në 2010, kemi pas gjedhje pastaj në 2012. Lutem, çdo herë janë auditu raportet. Po kaponi për çto pse ju mirë, çka keni mujt me bë, e keni ligjin që ju lexova, vetëm pak. Po kaponi çat ligj. Pelojnë çto veç pauzë një herë. Unë ju lexova nenin 8 I cili thotë që subjektet politike duhen me I publiku. Kur e keni pa ju që s'po I publikojnë këta, e keni dispozitën dëshkimore nenin 21 po e kërkoj nga regjia, e cili thot, në dispozitën dëshkimore thot, ato subjekte politike, cilat se publikojnë gjobiten me gjo bazë në shumën për 5.000 euro, për mos publikimin e raporteve financiare të parapar me nenin 15. Edhe gjobitën e keni pas caktu me sa mujnë mu gjobit, 0.01 vlerës së gjobës bazë deri në publikimin e tëne, subjekte politike gjobitën me gjobë bazë shumën 5.000 euro, do më dhënë 0.01, na e kemi pa që prej momenti që si kanë publiku dhe që tash kur e ka luj komisioni, jënë 3 vjetë, diku 96.000 euro për bike bashk për ditë nëse keni darë 0.01%. Pse ju, edhe nëse vetë, si pas ka leju ligji, s'keni shqiptu asni gjobë që 4 vjetë për qëto parti që kanë mujt prej gjobës juj që funksiononi për qëtë punë, me dhonë gjoba kur partit nuk I respektojnë ligjet, kishin mujt mu disiplinu që 4 vjetë nëse kishit dhona I gjobë. Nisë qarim para se të përgjigjem këtë pytje. I njëjti nën, I njëjtit ligj, thëtë, raportet që I dorëzohen nga partit politike, në momentin që fillon të auditohen, dorëzohen plotësim, nëse ka ndonjë mangësi nga auditori që kërkohet, edhe 5 ditë I jep afat subjektit politik ose partisë politike që ta përmirësoj. Tani, jo, 4 vjetë I ke dhona afat. Tani, lutem, jo si kemi dhona asnjë ditë, sepse nuk ka pas auditime. Lutem, pas ka pas auditime. Këtu po thot nëse si qesin e ki nenin nëse nuk I publikojnë faqet e tyre, po thot nëse publikojnë raportin e auditorit. Po thot, lexoni, çele, nenin, a do me ta Jo, e di për mençat nën. Vetëm diçka. A mu po mduket që peluni avokatin e partive, jo avokatin e taksapagusit. Unë e thash edhe një herë. KQZ-ja vetëm implementon ligjin, të lutem. KQZ-ja as nuk përmirëson ligje. Ligji është I qartë, unë ju citova. Ligji po thot, nëse si publikojnë, duhet me I gjobit. Pse si keni gjobit o pyetja? Në një tjetër, I po të njëjtit ligj thot, kur dorëzohen raportet, edhe që
pritet që auditorit kërkoj plotësimin e atij dokumentacioni. Shiqoni. Me publikim, lexojmë anenin i cili thot nëse si publikojnë, s'duhet me gjobit. Une s'po pyetna për raport auditorit. Nuk ka nen që Po ju zot me pyes për gjobit. raport auditorit, po të pyes pse se keni dënu mos deklarimin Mu për publik. këtë arsye, S'po thot- sepse nuk janë publiku. Lexoj librin, nuk po sepse thot- KQZ-a nuk është autorizuar me i obligu, jo, me i gjobitën në momentin që nuk i publikojnë nëse auditor, janë s'po thot auditur nga raporti i auditori. auditorit. Lexoni, ku po thot raporti i auditorit duhet mu Unë ta publiku? lexova nenin 19.10. Nenin 8 Vetëm lexoj, ajo. po thot publikimin obligohen vetëm me i publiku raportet e deklarimit financiar pa auditim. Nenin 8. Qëllimi i përdirimit mjetë nga fondi është në enitet, sigurisht i keni ju atë ligjin e vitit 2012, i cili ka pësu ndryshime në... Po, Çe po ju 2019 jap? Jo, Apo thot unë e raporti kam i auditorit? Ku po thot raporti i auditorit? Ligjin e vitit 2013, që është plotësu, të kisha lutur. Mirë, e në këtë kisha lutur. plotësim, çka po thot për publikim? Është neni 15 që thot subjektet politike duhet t'i publikojnë. Edhe? Mirë, po, neni Nëse se 19 publikojnë? thot subjektet politike duhet ju auditohen këto Mirë, ato raporte. duhet të auditohen po dhe duhet të Kjo është. publikojnë. Po, Keni mujt me pastaj, thonë- Jo, KQZ-ja i publikon momentin që auditohen, sepse KQZ-ja nuk mundet mi Unë s'po ju akuzoj pse si keni publiku, po ju akuzoj pse si keni ndëshku pse këta nuk kanë publiku. Në momentin që auditori e kryn punën e vet, i auditon raportet, atëherë KQZ-ja i Kërkun s'po gjobit thot që subjektet duhet me politike nëse nuk i publikojnë raportet e tyre. Apo Sepse ka është zë deri me shoqëria 30 civile, qershor. çu interpretoni ju këtë Është pjesë? edhe një çështje tjetër. Këto parti politike janë përfaqësuar në kuvend. Edhe pikërisht përfaqësuesi këtyre partive politike që s'po dojnë me i përzgjedh auditorit për me auditu financat e tyre. Edhe po s'po dojnë, absolut. Nëse jo, s'ka vështirësi, absolut s'ka vështirësi. S'ka pas vështirësi sa ka pas këtë kompetencë KQZ-ja. Pe 2008 deri në 2012 ka funksionuar shumë mirë në KQZ. Është bu, s'po dojnë është. Ja, çure, nëse sot shkon një ligj në kuvend të Kosovës që flitet për me arrit rrogat deputetëve ose me ditjet, kanë me kaluar 2 leximit për një periudhë shumë të shkurt. Nuk e kanë problem. I thirrin seanca të jashtëzakonshme këtë. Po parashikoj situatë hipotetike, ka mendo. Në këtë rast 4 vite deputet nuk po mrin me i përzgjedh auditor. Edhe kjo nuk mundet me mbi ndryshe vetëm është qëllim për mos me ju auditu financat e tyre. Edhe KQZ-ja është dashur. Manaj përmes kësaj me ndalu dhënien e fondit publik partive politike, derisa ju janë pikërisht këto parti politike që të përfaqësojnë kuvend. Kryeni një herë përzgjedhjen e auditorëve, dërgoni emrat neve, që u japim raportet financiare, ti auditojmë, ti publikojmë, e pastaj po vazhdojmë ju jap fonde. Ne për 4 vite si shtet, si shoqëri, kemi jap ka 5 milionë euro për parti politike, po flasim për 5-6 parti politike që janë kuvend, edhe 4 vite janë rreth 20 milionë euro që janë shpenzuar e që ne nuk e dimë që janë shpenzuar. Po flasim vetëm për fondin publik. Kështu që ka pas mundësi me u rregullu, po qëllim nuk ka pas për me u rregullu. Ka pas qëllim për mos me u rregullu edhe ka mbet deri tash. Elementi tjetër është, deri në 2016 nuk na u japën neve raportet financiare as nga partitë politike as nga KQZ-ja, sepse u konsideruar që është në kundërshtim me ligjin për financim të subjekteve politike dhe dhënia këtyre raporteve për ne. Edhe u konsideruar që është jashtëligjshme nëse këto raporte publikohen edhe faqet partive politike. Po tash që këtë kërkesë e bëni zyra Bashkimit Evropian, pse tash nuk është jo ligjore kjo? Pse tash nuk është në kundërshtim me ligjin publikimi raporteve financiare të partive politike? Tash këtë përgjigje është konsideru që pasyrat financiare duhet të auditohen s'pari nga auditori, mirë që të publikohen. Vetëm ta seroj, përdo diçka. Sigur pengatrojmë ose nuk kemi qartë çka është raporti auditorit dhe çka janë pasyrat financiare. Raporti i auditorit nuk është pasyrë financiare, është një mendim mbi pasyrat financiare. Dhe normalisht nuk ka asnjë raport i auditorit që mund të publikohet pa pasyra financiare të cilit do subjekt. Dhe kjo është logjika, sepse derisa një palë pasyra financiare janë të obliguar të auditohen nga një ligj i caktuar, pasyrat financiare duhet të publikohen së bashku me raportin e auditorit. Kjo është edhe në subjekte private, kur pasyrat financiare të cilat detyrohen me u publiku, duhet të auditohen. Na shoqëri civile jemi dhe ne bëjmë auditime, madje të brendshme dhe të jashtme. Kemi shumë auditime saqë Çdo organizatë thjesht kemi edhe kemi din që publike duhet edhe Jo, çdo organizatë nuk është obliguar, varet për tipit të kompanive apo po jo, tipit të organizatave. Na që kemi organizatave qeveritare.
Çka ka ndryshuar situata, çka ka ndryshuar baza ligjore. Çka po ndryshon? Para 3 muajve me tash, s'ka ndryshuar as pak. Unë mendoj që- Para 3 muajve nuk pas ka pas mundësi. Mendoj që duhet gjetë zgjidhje, se cila do ishte zgjidhja më e lehtë. Zgjidhja është që edhe keni pasuret fillu me financiare të publiku. auditu. Po nuk është kjo zgjidhje që është janë auditu pasuret Po financiare. është fillim. Me Nuk është këtë zgjidhje, ka fillim. zgjidhje teknike. Mas me pari këtë- ka probleme ligjore, që vetë përpilimi i pasyreve financiare. A pse s'mendoni ligjin? A jeni nisma në parlament? Duhet kërkohet A ndrimi keni i ligjit. kërkuar ndrimin e padyshim. ligjit? Po është, ka pas iniciativa, ka pas Ka diskutime. iniciativa, diskutime, ku kanë ardhur ato? Aq sa kemi në zërin, se ne jemi një parti e vogël, ne s'mund të marrim vendime për me ndryshuar. Kush e ka nol, pra? Kush e ka nol? Kallzonani ju. Do ka pas prioritete tjera, gjëra tjera, që të cilat nuk e kanë, ndoshta nuk e kanë fundin në procesin. Ja fillimisht Po vetë ligji, dëgjoj, vetë ligji ka kundërthënie mes veti. Te çështja e auditimit. pajtohem. Nëse e lexon ligjin, thotë Ka pasuret kundërthënie veç financiare nëse don duhet të me auditohen. luftu për Dëgjoj, pasuret transparencë. financiare duhet të auditohen sipas standardit të kontabilitetit të Kosovës. S'ka standardet të kontabilitetit të Kosovës për auditim. Duhet të jetë sipas standardit kombëtar të auditimit. Por nuk tregon se mbi çkafit duhet prodhohen këto pasyre financiare. Pra ka me mundësi. rregullu këto, këtë mangësi. Duhet rregullohet. Ku vendi është ai spalli që po me ligjet. gjërat që Ku vendi ka bërë këtë ligj gabimisht, ku vendi është dashur me përmirësim edhe sa të më çështja e shpejt. transparencës. Nëse ne dojmë me pas transparencë për taksapaguesit tanë, pajtohem, duhet gjejmë zgjidhje që financimi i partive politike, për shkak të situatës të cilët jemi tu kalu, duhet të jetë vetëm nga fondi shtetëror. Këtë ndalohet financimi, nëse ne po mendojna që nuk janë tu publiku. Si zbulon auditorit, do për këtë do të jemi sigurt. Nëse nuk janë subjektet politike, tu i publiku donatorët, auditorin nuk i zbulon. Nuk mund të zbulu. Mirë, hajde po flasim për këtë pjesë pse vetëm pak nuk e morën përgjigjen. Tash jemi në fazë ku PDK-ja, LDK-ja e kanë lutë KQZ-n, KQZ-ja që prap edhe s'po ju ngon nuk pi boton. Prap nuk pi boton, përkundër faktit që mundet, kur gjos janë ndalon bashkë, asnjë pjesë e ligjit s'thot po ta ndaloj me i botu pa raport auditor, bazë çush dën me lexu, por zgjedhej me lexu ndryshe. Sidoqoftë, mu po m'intereson pse donator privat nuk po deklaroni. Në çdo të fundit që keni publikuar në portale, jo në faqen e juaj të internetit, apo pritni që publiku me vërtet beson që ju nuk merrni ma shumë pare se qaq. Mas pari ju, zoti Mosmurati, njëherë para 4 vjetëve i keni deklaru, krejt firma, tash jo. A jeni këfila, s'po doni mi ju zbulu, kush po investon në PDK, qysh? A ju ka lut bizniset mos mi i ekspozu? Kjo tash është mendimi yti, po një gjë është e vërtet. Fillimisht, kur jemi themelu si subjekt politik, në të vitet e para, ka pas interesim më të madh njerëzve që t'japin nga pak donacione, edhe ato janë publiku rregullisht. Këto kohët e fundit, edhe me lutë kohët gjatë, shumë o problem janë nxjerr një metelik që të financojnë, t'japin donacione për partit politike. Zoti Mosmurati, i kanë shti 151.000, i kanë nxjerr 160 milion. Kjo është tjetër çështje, kjo s'ka të bëjë me këtë fare. S'ka, apo e mohonja? Kjo është 100% profit, PDK-ja ka investimi mirë si pas. Dëgjoj, partia politike, këto nuk i ka boj institucioni. Nëse ata tender janë boj, janë institucion atje, janë ligjet, janë komisionet e ndryshme mbikëqyrëse, do të shkoni bisedoni me te. Në bazë kësaj po vreje që partia peshfryzon institucionit me këthy borgje. Jo. Jo, a? To, urdhon vërtetojet i këte. Kjo është supozim është. 151.000 ka hi, 162 milion janë nxjerr. Po në bazë shkajt janë nxjerr. Si po thu? Partia po qeverisë në nivel qendror. Ja tash tenderat që ne hap pe nivelit qendror, tash ndryshimi që po ekziston. Prit lutem. A këto tenderash, a kanë marrë vetëm njerëz të Partisë Demokratike edhe të partive tjera? Atje ai institucioni i cili kërkon, konkuron tender, sigurisht se e merr në bazë kushteve që i paraqet. Këto janë supozime që ju, nëse i vërtetoni ju kështu, ne do të ishim shumë mirë si subjekt politik, do të kishim shumë para. Dhe nuk do t'i kishim që çdo vjet e afarojmë hymë me borxhe, do thotë. Jo, ne secilin donacion që është i deklaruar secilin individ e kemi thirrur në telefon për me dëshmu, a je filan Fisteku, a ke dhënë kaq parë për Partinë Demokratike, ka thënë po. A je përfaqësues i këtij biznesit, po a ke jap kaq parë, po. Po pse se ke publikuar emrin e tij aty? Ngjejen online, këtë mundesh me i pa, neve faqen tonë të organizatës me emra. Ama ni donatorin më të madh PDK-s, kallzon, së çfarë edhe çfarë tenderi ka marrë. Ismet Konoshevci Benicom ka dhënë 4.900 euro, ka marrë 19 milion euro përmes tenderave.
Me emra janë gjitha. Jakub Berisha, Po a ka kry punaj për ata milion? po sigurisht e ka kry punën, po në vend ti ka mujt me kry punën dhe dikush tjetër. Domethënë që kjo lidhje është kriju, ata shumica po flasin për 220 milionë euro që janë japur përmes procesit të ndërimit këtyre bizneseve që po japin para për parti politike. Okej. Edhe këtu ka lind Këtu po më duket është një Zotë Mosmerati, ju keni një për tenderëmani, me siguri, edhe që Ato keq shkruan për ditë, s'ka diskutim. për Kjo është korrupsion. ose një gabim, ose një mos interesim i njerëzve për ta pas saktësisht. Nëse ti si OJQ konsideron këtë, pse nuk e ka qu një akt pa din prokurori? Kam qu. Çka ka ndodhur? Madje vetëm Çka ka për ndodhur? jetë korrekcisë. Në vitin Se 2010. edhe unë do të përkraj, edhe mirë, unë do të Në vitin përkraj. 2010 kur ne kemi bërë hulumtimin e parë. Madje në atë kohë kemi bërë vetëm për PDK-n që ka qenë nivel qendror, sepse s'kem pas staf për me bërë për krejt ministrit, sepse don shumë se ne kemi pa me mija tendera, kemi kontrolluar me dhjetra me qindra kompani, edhe ka qenë shumë problem. Kur e kemi publikuar në 2010 që ka qenë titulli 100 milionëshi, që ka qenë atë kohë 100 milionë euro ju kanë jap tendera kompanive që kanë financuar fushatën e PDK-s, 30 minuta masi që ne kemi publikuar këtë hulumtim, dikush nga Partia Demokratike ka dalë ka thonë kjo është shpifje dhe ne do të vazhdojmë një padi në gjykatë. Ne këtë raport e kemi dorëzuar në Prokurorinë Speciale, në atë ku ka qenë Prokuroria Uleksit, është zhvilluar hetim, e di që është zhvilluar hetim, madje na është kërkuar disa herë nga Prokuroria Speciale në dhëna shtesë për këto, i kemi dorëzuar. Çka ka ndodhur aty tutje ne nuk mundem e ditë sepse s'kemi qasje. Edhe madje ky 100 milionë që e di, e mbajnë mend, është diskutuar edhe në Kuvendin e Kosovës si problematik që qysh po mrin bizneset që japin para për me ta financuar fushatën. Ne jemi vend i vogël 2 milionë banor. Edhe këtu krejt njën, shihen, është pak problematike. Prandaj ne po konsiderojmë që duhet të ndalohet kjo, të ndalohet rreptësisht me ligj, edhe të mos ketë mundësi asnjë individ, edhe asnjë biznes me jap para për parti politike. Mjafton 5 milionë euro që jap buxheti i Kosovës për me funksionuar parti politike. Vetëm unë ty si OJQ, vit për krahu, vetëm shtes, edhe në gjykat kur qënë diçka konkrete që është kështu është. Gjithmonë. Edhe ke që gjithmonë, po pse nuk është denu kërkush? A ka da dikush gjykat? Do thot, aty është pikpyetja ka ndodhur ajo s'ka ndodhur. Po mirë tash. Se unë pajtohem me njerëz cilët jo vetëm thonë që ka korrupsion, po që e denoncojnë korrupsionin, do thot. Se kjo botën e një praktik shumë e rëndë, shumë e keqe. E a pajtoni me njerëz që thonë të mos me bëj hiç korrupsion. Jo me denoncu, po mos me bëj hiç. Si ja pajtohem? Po a pajtoni. Unë po pajtohem, po du të angazhohem për këtë. Mos me Se bë po thuni korrupsion. halas na keni nxon. Unë kisha më thonë, Jo, a jo, mos ta jo, bëjmë hiç, se po jo. thuni nxenani. Na e Dëgjoj, bëjmë, jo. ju nxenani, Kjo, ne ti na po nxofshit, na shkojmë bëjmë ti po burgun. thon kështu, Çu pi ana vjen? keni Shkojmë nxorë. bëjmë burgun. Nuk i bjen ashtu. Urdhoni thune. Unë kam pas Gjykatat janë Shiko, të kanë lutem. plot politikan, Lutem, unë janë kam- të marrë me politikan. Ndihmë Kështu- politik. A muj me fol për Tardmën, zotni Mosmerati. Tardmën mu po më intereson. Hajde e kemi tash kërkesën prej raportit progresit, kërkesën e kësaj reformës re evropiane, që kjo kërkesë thot ju me i hap krejt, me i hap financat. Pyetja e me ke pse s'po i hapni edhe donatorët privat. Edhe donator privat. Nështë kemi vizë zgjedhor në nivel komunal gjithçysh kena me pas, a kemi pa PDK-n të im shef donatorët privat? Apo do të bëni publik? Jo, çdo gjë që vjen zyrtarisht subjektin ton politik bëhet publik. Do thotë. Dhe kjo sigurisht edhe në raportet financiare i ki atje. Ki atje nga pak që ka pas donacione edhe në të kaluarën. Jo, donator jo, privat raportet herën e po- fundit asnjë. Çush është e mundën? Thash në të kaluarën, nuk është hera e fundit, do të thotë që Mirë. në zgjedhje. Se unë të thash, kohët e fundit, do thotë to vjetët e fundit, zgjedhjet e kaluara që kemi pas. Ne kemi pas problem si me përmbyll fushatën. Ende paguajmë borxhet fushatës zgjedhore 2014 që i transferojmë Ç'është prej paguni vjetit çto borxhe prej për vjetit në vjet Me tendera, njerëzve pa që tendera. kemi bë kontrata me ta. Dhe çka kemi Qysh i bë? paguni borxhet I kemi gjys- ndo. a jeni Shiko, prit, suficit prit, ajo? Prit. I kemi marrë, i kemi ndo ato në disa rata, se s'kemi pas mundësi të ajapim me njerë, se buxheti ka qenë i tillë, nuk ka mujt me imbulu, dhe kemi kalu prej vjetit në vjet, i kemi kry. Tash, jemi në përfundim e si për tyne dhe inshallah në këtë vjet po jesim zero dhe veç donacion që e marrim nga Fondacioni për Demokratizim, mund të përmbyllim fushatën e ardhshme zgjedhore në zgjedhjet lokale. E që ky fondi për demokratizim, LDK-s jo veç i pidel po vetëm gjysë e keni hargju. Qysh, kallëzojni PDK-s qysh munësh me mri, me kry edhe suficit gjys milioni. Që, din qysh mi hargji PDK? Gjys milioni më duk interesant, suficit keni. Ajo është në përputhje me ato që e kumë përmenë. Edhe në emision e kalum, qëllimi jonë është që
gjitha fushatat finanson drejt për drejt për buxhetit Kosovës, për mjetëve publike, natyrisht. Shfrytëzojmë aq sa është e nevojshme për aktivitete politike, për shumicën i rrymë për zgjedhje. Mu lidh me zotin Tem Hasaj, në realitet unë jam ekonomist edhe mendoj që çdo ndalesë krijon tregëzi, kështu që s'kisha dashur me ndalu donacionet të ndryshme që jipen kontributet për parti politike, por jam i thar shumë i asaj që kushdo sot le të jap veç ta dim kush po jap. Po s'pedim. Bazë shtynë donave që na keni dhënë spedimu. Jo, nuk ka marrë. LDK-ja nuk ka marrë. Unë garantoj ata nuk ka marrë asnjë cent donacion nëse nuk e kiq aty. Zoti Zharku, vështirë me ju besu që ky publik. Kur po e shohim çfarë takime bëni ju, koncerte, dorë ka që shtroni, që ju veç me pare të partisë. Pse mos me besu elektorati, publiku, kur po i tham, po i marr 900.000, gjys milioni po i harxoj, 400.000 po i ruaj. Pse mos me besu, s'po di çush me bin. Unë po i tham publikisht, 945.000 i ka marrë LDK-ja, i kemi harxhu 500.000, dihet me cent, çka kemi harxhu, ku i kemi harxhu, për punëtor që kemi. Mirë, apo më kallzoni ju fushata zgjedhore në 30 komuna, që jeni një farë kontabilisti moti. Mundeni me bërë një rrumbullaksim. Në 30 komuna të ardhshme, si vjetë që keni me hin fushat zgjedhore, so për ta mërmenja që duni me harxhu për kandidat që LDK-ja ka me pas kandidat gjithkun? Ma mërmenja, so këpara kanë një dasht? Jo, e para që do të me sqaru sa i përket ne që mirë me finansat partive politike. Është i ult pragu, prej 0.50 cent, që është 50 në rëtet, 0.1 euro, 0.5 euro për votus, është prag i ult, 800.000 euro, se për partitë e mëdha është prag i ult. E dyta, asun asna që mirë min parti, nuk muj me i ditë gjitha donacionet apo themi kontributet që mund mi adhon deputetëve ndryshëm, këshilltarëve të ndryshëm për kuvendjet komunale. Përkundër asaj që ligji është, po nuk muj me ditë onë një këshilltar komunal, që është kandidat na, po supozojmë kemi në këtë Kosovë 1500-1600 kandidata për kuvendjet komunale. Qëtash është logjike me nënkuptu që çdo kandidat i harxhon ndoshta ka 100 apo 200 euro në minimum. Tash ato shpenzime është e pamushme na si LDK apo si parti për. Mirë, unë për të pyeta për kryetar, për çato isha specifike. Po për kryetar është normal, unë besoj që sa kam ju dosht për kryetar një fushat, për na vim pavarësisht me ditë. Jo, tash varet prej komunave, por në parim herën e kalume kemi harxhu zgjedhjet e kalume lokale 780.000-90.000, tash aty pari. 780.000 kushton një fushat parafërsisht lokale. Në nivel komunal. Zgjedhjet nacionale kemi pas ma pak, kemi pas 500.000 nëse nuk gaboj, zgjedhjet nacionale ma pak, për zgjedhjet lokale normal që marrin ma shumë aktivitete e tjera. E zgjedhjet nacionale thot 500.000? 500.000 kanë qenë, nëse nuk mos se i kemi bo 3 vjet gati, i ku marru Shqiprat, po. Dhe që aty pari silën, po. Edhe a i keni deklaru krejt firma që kanë dhonë në gjatë fushatës? Kush ka dhonë toni deklaru mështë? Te ju, e ata që kanë dhonë të tjertë? Ja, nuk muj me ditë atë punë, ja. Po nuk muj me ditë, unë e një deputet që garon nëse dikush ati i jep. Pavarësisht se po pajtona që ligji e jep çdo kush që jep, por nuk muj me ditë, po flasim shumë sinqert, nuk është e sen që ti ligjërisht çdo donacion me kaluar përmes llogarisë financiare që ka partia që obligohet. Unë kur tardozoj raportin zonja Mavriçi e di, e shkruaj që këto janë gjithë ashka kanë kalu nga na. Nuk mojnë përgjegjësi për nëse edhe deputeti, kandidati për deputet e ka përgjegjësinë e vet nëse ai nuk i paraqet ato raport. Na i thrasim, shumë sinqert i thrasim gjithë deputet, gjithë kandidat që i kemi për deputet me i pru shpenzimet e tyre financiare, me deklaru, disa prej tyre na i bin, disa s'ni kanë pru, është normale. Transparencë maksimale, s'ka ku shkon ma transparencë. Qështu është kjo? Ka probleme edhe ligjin këtë aspekt, për shkak se nuk e obligon që edhe financat i kandidatëve mu deklaru, sepse ka mërna partisje... Po jo kandidat. Po jo, se ka kandidat që shpenzojnë shumë amarament, se ka kandidat që s'kanë por edhe shpenzojnë shumë pak. Dhe kjo është edhe një garë jo korrekte. Po do të mu paraqit, jo si po pajton. E tjetra është tek shërbimet që nuk deklarohen si financa. Për shembull, nëse dikush ta jap sallën me shfrytzu për me marrë një takim elektoral, ajo nuk janë paraqita. Po, na kemi raste. Ka raste që nuk paraqitet donacion, edhe pse ajo e ka vlerën e donacionit. Se nëse nuk ta jap dikush sallën, duhet me pagu me parë. Po, ne kemi të paraqitur, edhe Çirakun kemi pas, edhe këto salla, ne kemi paraqitur. Për ta pas më të qartë, edhe ju e jo qartë. Ndodh për shembull që Niks komunën ku ka zgjedhje, ata të cilët janë veshgus, nuk duan të marrin para që i ka para po partia për t'ju shpërndarë ditën e veshgimit.
vinë vullnetarisht. Ne i regjistrojmë ata që kanë ardhur vullnetarisht, nuk ka dhënë para, janë paraqit në krejt ato. Do thot, edhe kjo e rrit këtë koston që po bisedojmë këtu. LDK-ja na tha që është diku 780.000, mund të më kushtu, bo transparent një farë shifre e zgjedhjeve lokale. Mu po më intereson ju PDK-ja apo bëni hesab sa duke marrë parasysh që pi harxhoni paret. A din ka aspekti kontabilist i the gati që jena të pagu borxhe. Keni me him vet 2017 që viti zgjedhor, sa pare pi bëni gati pi leni anash ose pi bëni tuba, diqysh për fushat zgjedhore lokale? Këtu, mas pari, ende nuk e kemi vendos për këtë çështje, dhe është shumë vështirë me bo, sepse dallon prej komunës komunë, këto janë zgjedhje lokale. Varet sa mjetë mund eventualisht sigurohen edhe nga donatorët për zgjedhje lokale, sa të jenë pak më ndryshe, nuk janë sikur këto nacionale. Po më intereson që ata donatorë lokale, a keni me i deklaru, a kemi me po apet raport financiar të PDK-s pa donator privat? Keni me po raport financiar gjithë atyne që kanë dhonë mjetë, atyne që s'kanë dhonë, s'mujme mi qitë në raport. Qyre, nëse pyetja është zëti më smurati, nëse ju s'po kallëzëni që është dëni me i buq ato pare, na publiku kena me dyshu që ju keni mi marë prej shtetit, prej fondeve komunale, sepse s'keni. Po i na dha shteti i marim, po shteti po na jep qëto që i bëj shpenzojmë, që është e para po me ligjë. Nështë ta pu shteti, që aty ku jeni, që aty keni mi marë. Ja, aty është tjetër çështje, sepse kur kush nuk mund t'i bëj ato. Ne të drejtën për këtë fushat zgjedhore që do të vi. Na i kryetari komunës, bën fushat me kert komunës, me paret komunës. Për këtë fushatën zgjedhore lokale që do të vi tash, ne do të shohim sa mjete prafërsi do të shkojnë. Kur i kemi para pa për gjitha fushatat lokale që i kemi pas deri me tash, na kanë dalë prafërsisht aty. Na kanë dalë diku ma ullë, diku ma lartë, unë tash nuk i di se ato i maj 2013 që sa shifra janë ato. Do të thotë, nuk e di saktësisht sa kanë qenë, zdu të supozoj, po nuk e di se unë smerëm se kanë financierin që është da është vi, është i smutë, s'ka mujtë në arë këtë emision, a i din këto me shifra krejtë. Ishala shnoshët, financieri, ishala dhe u shumë vjen gripi. Veç nuk në thatë shifrën, sa ju ka kushtu përafërsisht? Nuk e di saktësisht. Diku që aty, thatë, diku që aty. Qa e minutë? Jo, ma shumë se LDK na ka kushtu, këto e di se kërë bo krahasimi atë. E so dhe ma shumë? Nuk e di shifrë, po të thëmë, se si kam shifra të si ka marrë me veti. Do me thonë, qërit, nëse po thu ma shumë, që unë e po ta jep një shifrë, 780.000 ta LDK, juve 1 milion mundet me ju kushtu, 1 milion një fushat zgjedhore, nëse o ma shumë, hajde për afërsisht. Ku i merë njeri 1 milion nëse jem borgj prej fushatës kalum, nëse si merë për firmave? Ti për afut këtë këtu. Ani, që futja, masi ju s'pja afut një dika, për afut i une, këtë. Sa po thu, që 780.000 pezojmë që është si e LDK-s. E ju të fatë për mi LDK. Unë besoj që s'kemi me mëria sa ty. Sepse do t'i reduktojmë këto pak, do t'i, që këto ka qene kalumja, së është të tashmja, po do të kësë për thëtë këtë tashmën. Sepse tash kemi bo një përvoj më të gjatë, ku mund të bojmë një shpenzim më të vogël, ku pak më të madhë, ku mund të shfrytëzojmë njerëzit që janë të gatshëm për të na ndihmuar këtë fushat, do thotë pa mjete, do thotë edhe këto janë maksimale. Për shembull, na kemi pas vështirë, s'ka valla. Dëgjoj, lutem. Se u po ta marr një shembull, tash kemi pas zgjedhje drenazh. Drenazh. Hajde, sa i ka kushtuar zgjedhja? Gjithë ata, nuk e kanë përfunduar raportin ende. Gjithë ata të cilët kanë nga me vetura, unë di 2-3 raste që kanë marrë shpenzime i kanë heqë vetë. Po ato janë regjistruar gjithashtu si në kuadrët fushatës që kanë shku. Ne këto i kemi shfrytzu vazhdimisht. Ne, ata njerëz të cilët janë shumë dhonë ma subjektit politik, dhe ata nuk kursejnë për shpenzu edhe mjetet tyne nga njerë. Nështë Andrenas, këtë komunat, në komunën i vash pa pare me fitu? Jo, pa pare, jo, normalisht. Aty do të botë raporti financiar, ashtu qysh do shpenzohen. Mirë, të shohim një parti tjetër cilën nuk e kemi në panel këtu, po cilën edhe Komisioni Evropian e ka lavdru kur e boni kërkesën për me i hap finansat publik, finansat e partis, është kjo vetëvendosja e cila i ka qelë për fillimit e donator privat, të shohim që kanë me thonë ata lidhur me këtë temë. Kosovë, mentaliteti i partive politike për cilat tashmë po flasim, ka qenë mentalitet jo vetëm raport me vetveten, po me gjithë shka, vetëm atëherë ku ju bëhet presion ndërkombëtar për një çështje me vepru. Dhe problemi është që është hapi mirë transparenca, po nuk është i mjaftueshëm nëse kjo nuk përcjellet
me ndjekje penale për shkelet që kanë bërë. Unë e majnë manë disa shkelet asaj kohë. E majnë manë për shembull një hulumtim që këshin bërë një nga organizatat e shoqënisë civile, deklarimin se sa kanë shpenzuar për fushatën e 2010 e subjektet politike dhe monitorimin që ja kanë bërë shpenzimeve në bazë të reklamave në për televizion, postera, komisioner vëzhgues që kanë pagu, në fakt vëzhgues e komisioner paguën për shtetit, ka dalë që si ta zëm, këta i kanë deklaru 200.000 euro, ndërsa vetëm këta sa i kanë monitoru kanë dalë 500.000. Pra dallim shumë i madh. Por çka kanë bërë tjetër është që kanë ble votuesin edhe drejt për drejt, po dhe kanë ofruar shumë dreka darka që dhe. Mbështetësit tonë, ose ata që dojnë me ndihmu në lëvizjen e vendosjes, janë përsekutuar në mënyrë të jashtëzakonshme nga pushtetin përgjithësi ose partitë pushtet. Në kohën e vëndshme, ka pas hala ma shumë presion, hala ma të dhaja, por ne i kemi tregu qysh është kjo punë dhe pjesa aty ne kanë kuptu po ashtu, por kanë thonë që na është e pamundshme me ndihmu për shkak të problemeve që po i kemi vazhdimisht, sidomos instrumentin kryesor që ja përdorin është administrata tatimore. Pra është mekanizmi i cili është shantazuesi kryesor i bizneseve në Kosovë. Njëherë i lojnë bërgj, pastaj thojnë anajti një shumë caktume për me të shty pak borgjin e pastaj henaja prap borgjë dhe në fund të thonë do shmi pagu krejt edhe bizneset janë shumë shpesh të shantazhume në dejnë edhe në kolapsim ka ndodhë për shkak të ATK-s, jo për shkak ligjit që ka ATK, apo për shkak mekanizmit të ta. Dhe këto është vërtetu edhe në përgjimet pronto, ku e keni pa që një për biznismenve thërir shefin e shefa dhe i thot që më lëdhe që ta ATK-s dhe që gjo ma zgjidhe. Dhe aja gjo në zgjidhe, normalisht. Dhe jemi subjekti i vetëm Kosovë, i cili merr donacione gjatë gjithë kohës jo veç fushat. Që një parti tjera, veç para fushate kanë donacione, ndërsa 4 vite tjera asnjë donacion se marrin parti politike. Na e tankohen marrin, edhe këtë me bankë. Edhe për bizneseve të vogla, edhe në biznes tjetër, por kryesisht edhe për individëve. KQZ monitoron në atë aspektin ligjor që i ka, na çdo 3 muaj obligohemi paraqit raportet financiare. Tash puna është të jenë organet e hetuesisë për mendimin tam, sepse ti nuk i asnjë fakt konkret që ata kanë shef pare. Tash duhet me hetu për me marrë vesh çysh po bëhet, sepse në bazë të leximit të parë të pasqyra financiare ti e kupton që diçka s'është normale. Një parti që s'ngrit asnjë donacion për 3-4 vite, 5 zgjedhje në zgjedhje është e çuditshme, në ndërkohë që ka shpenzime. Unë e di që një pjesë i marrin për buxhetin e shtetit. Po çysh po deklarojnë kur gjë. Dhe unë çka kemi propozuar si zgjidhje që mendoj që është praktikuar në disa vende, një pyetje është Franca. Na besojmë që partitë politike në fazën sidomos ku jemi të sistemit financiar që fola që është ekonomia zezë shumë prezent, po dhe më parem, po hajde të flasim në rastin konkret, besojmë që du të mu financu veç për shtetit. Edhe partitë politike mos me pas drejt me marë pare as prej bizneseve, as prej individëve. Përveç pagesës antarësisë e cila është shumë simbolike, është 50 cent mujtë që ndikon. Edhe nëse e sheh partitë politike deklarojnë mbledhjet antarësisë, edhe ne jemi kesh të ajo pjesë, deklarojmë aq sa mundem me mbledhjet, po mbledhjet janë kogja modeste, por megjithatë ekzistojnë, partitë tjera s'ka hiç antarësi. Edhe çfarë po thonë unë është për me pas kontroll është nëse financimi bëhet veç për shtetit. Na e dim sa parë ka marrë PDK-ja, LDK-ja vetë vendosja. Dhe në momentin që ka shpenzim më shumë se sa parë që ti ka jap shteti, ti dihet që tashmë ke kish përdor. Dhe unë mendoj që ky është i vetmi mekanizëm i cili do ta kontrollonte shpenzimin enorm të jashtëligjshëm dhe shumë herë korruptiv të partive politike në Kosovë. Po pa e kontrollu financimin e partive politike në Kosovë, Kosova ka mu kriminalizu. Në fillim të kësaj situate, ne kemi pas situatën kur partitë politike i kanë shantazhu dhe kontrollu bizneset. Ka ardhur një fazë re ku bizneset janë të e kontrollu dhe shantazhu politiken. Bizneset e mëdha, po flas për biznesin përgjithësi. Tash këtu janë botë fuqishme. Ju keni pasur që kemi një kalim të biznismenëve, deputetë dhe ministra, zaventë kryeministra tash në kohët fundit, dhe keni me pa ma vonë ku krejtësisht politikat ka me përcaktuar në kuadër të një interesit të një kompanie shumë të madhe. E kjo është hala ma problem se e para. E para ka shumë problem, tash hala ma problem sepse tash jemi në funksion të kapitalit të individit caktuar. Mendoj që për një me zgjidhje me kput këto, dami për Kosovën, se dikush mund të më thonë kjo kushton, është shumë i vogël. Sa do milion euro që jep shteti i Kosovës partive politike, nëse i ka të kontrollume, tash flitet dikon për rreth 4-5 milion në vit që shkojnë për parti politike. Edhe nëse këtë shumë e majmë të tillë, po në fushata dajmë edhe një shumë caktume, e cila mund të jetë prapë 3 milion, 4 milion, 5 milion, përfitimet për shtetin e Kosovës janë qindra milion euro vetëm për kësaj rasti. Kështu që është më mirë me parë shtetit se i kontrollojmë,
se sa këtë lidhje të panatyrshme, kriminale, biznes, politik, edhe pastaj e pa menaxhueshme financat, dhe pesheni që subjektet caktuar shfrytëzojnë sa dushta. Ajo që është e rëndësishme për temën që jeni pe bëni është mendoj që problemi i financimit të partive politike është problemi më i madh politik në një vend, por në të njëjtën kohë është i pasgjithshëm nëse nuk zgjidhet një problem para këtij. Ajo është ekonomia e zezë në Kosovë shumë e madhe. Edhe na nuk e dim realisht sa parë i ka Kosova, ose sa parë i kanë biznesmen në Kosovë, ose sa parë i kanë individ në Kosovë, ose në tërësi. Dhe kurse dim sa parë i kanë, kalojnë shumë parë të ekonomisë zezë prapë në shpenzimet të zeza kushtimisht nëse nuk guxojmë të quajmë brenda partive politike. Dhe partitë politike raportojnë aq sa dojnë. Sepse na nuk e dim sa parë i ka partia politike. Na e dim sa po deklaron që i ka shpenzu, edhe rrjedhimisht gjithmonë, përveç në gabim ku kanë bërë ndonjëherë, i kanë përputh të hyrat me të dalra. Po problemi është çysh me marrë vesh sa një parti politike ka marrë parë gjatë fushatës. Përveç këtij intervenimi që e kemi marrë nga vetëvendosja për këtë temë, s'kemi mujt me pas vend edhe për një organizatë tjetër që është të punu këtë temë, KDI-n, prej shoqërisë civile, po e cila na ka tregu që KQZ si ka bo kërkesë për çasjen e dokumenta zyrtare, na e ka qu këtë kërkesë, edhe na ka tregu që ende edhe sot e kësaj dite, edhe pasi Komisionit Evropian ju kanë betu këto institucione që kanë me qenë transparente, kanë me bo krejt që ka mujnë për mos me dalë na keq raport progresit mes tjerash, prap nuk janë të marrë përgjigje prej KQZ-s kur i kanë kërku finansat e raportet e partive politike. Zonja Mavriqi, e keni marrë që të kërkesë prej KDI-s, pse nuk ju keni përgjigj në afat 2 javë, i keni afat një përgjigj, e keni huqa afatin, s'kan përgjigje kur fare. KDI-ja kur ka ba, do të thotë kërkesën e kemi sqaruar në 19 edhe KDI-s. Në 19 ligjit për financimin e subjekteve politike që është. Të lutem. Edhe një herë mos ta cekum, mos të lexoj edhe një herë. Të njëjtat fjalë që i thash në 19.10. KQZ-ja i publikon raportet, është e obliguar. Si ka pyet publikim, ju ka pyet Amimu, ka thonë. A është auditor? KQZ-ja e jep auditorit ato raportet. Është organizatë jo qeveritare. Jo, lutem. KQZ-ja thot audit me auditorin, e jo me se cilën shoqëri civile, jo lutem. Jo me se cilën, a? Po jo, sepse duhet auditohen. Kjo është, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mundet me qenë servis servis i taksapaguesit jeni, për neve punoni, për qytetarë. Nëse një qytetari lyp, jo, në rregull është. pse mos mjellon ka bë kërkesë? E ka bë kërkesën për raportet financiare të cilat nuk janë auditu. Si ka lyp të auditume, pa auditume i ka lyp. Pa ligji çka po thot. Qa po thot? Po thot zbashkut me jo, po thot, raportin auditorit. Kërkun s'ka që po thot, kur ta lyp një qëni kërkes, ju mos ja jepni nëse s'janë të auditume. Nuk thot ligji, ja, absolut, nuk thot kjo ligj. Po ti, si jurist, e në kuptan që raporti financiar publikohet zbashku me raportin auditorit. Kjo është qarimi i KQZ-s. Jo, përgjigje nuk jeni të dhonë njeni të obligu me ligj. Zonja Mavriqi, përgjigje s'po jep një shoqëri civile, gjoba partive s'pepni, edhe sot po ju kemi shqiptu gjoba, ju lutem mas. Ne kemi shqiptu me gjoba, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nëse më lejon të kisha lutur. Që sa vjet jeni të inal informata, po më intereson mua dhe sa keni me qenë që aty. Komisioni informata, sepse ligji thot që do të auditohet nga kuvendi i cili është ajo ku e diuni. Prapë po them. Mirë po. Ju po interpretoni çështën. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka shqiptu gjoba. Shqipton gjoba. Ja, përçitoj, jo. Jo përçito, po janë tjera. Jo s'keni shqiptu. Zyria ju është përçito, e çaj bashkë zyre po tutet përçita. Jo, nuk po tutet, po ligji si ka. Ka dalë vetë diçka, kjo kërkesë. Nëse e keni partitë politike. Atëherë frikohemi kur shkelit ligji. Në këtë moment nuk e kemi shkel ligjin. Ju pe shkeni ligjin të mos dhënë çështje. A bëra më kallzu. Ju pe interpretoni në mënyrë të caktuar me ligjin. Unë po dyshoj. Interpretojmë ashtu siç është. Për çfarë mua po më intereson edhe sot delni në pension. A bën më përgjigj. Edhe sa jeni në pension? Po, edhe 2 vjet. Edhe 2 vjet, a? 2 vjet na kena pas interpretim të njëjtë si ti. Po tash çfarë është ligji? Ka dalë. A bën me ndryshon bord me vetë dikon tjetër? A bën dikon tjetër me vetë për këtë punë se në bord e keni partinë, e cila është në panel, partia tha na kena bu kërkesë, kanë lu partia me i qit të spiqet prapë, pembron. Pembron jo transparent. Jo, tu kisha lut. Hajde. Në ka një kërkesë prej LDK-s.
për mi publiku raportet Jo, financiare. s'ka ardhe për GDI-s, po çka ki bo me kërkesë GDI-s? Lutem. Kërkesa e LDK-s, Po. do të thotë, nuk është vendi që KQZ-ja me publiku ato raporte. I publikojnë vetë partia. Sepse është Kadal, a e ki qitë në bardë kërkesën edhe të KDI-s edhe të LDK-s, me vendos dikush për mi juve, që une nuk po ju besoj mo juve, po menoj që jeni për mi më shef, a e ki qu tjetër kon, po të pës. Bordi i KQZ-s me qu në bardë. Jënë të njoftum, po nuk është majta akoma. Zyrtarisht. Jënë të njoftu me kërkesa, po akoma nuk është majtë një mbledhje lidhur me atë. Me cilën kërkesë janë të njoftu? Edhe janë të njoftuar me kërkesa, sepse ne kemi pasur Cilën kërkesë? KDI-s është të njoftuar? Edhe KDI-s, edhe LDK-s, po ne kemi qenë edhe në takime lidhur me, domethënë, kemi majtë edhe takime dhe debatet ndryshme, kemi majtë edhe në qeveri takime për këto raporte, nuk është majtë një mbledhje lidhur me atë. Lidhur me këto kërkesa, lidhur me publikimet të raporte financiare, të lutem. A keni me qu këtë kërkesë zyrtarisht në bardë, që me diskutu niveli ma i nalë se ju, përgjigjen se ndalohet KDI-ja. Edhe të vendimit KQZ-s edhe kopjen edhe të kërkesës, po sigurisht që do të dërgojmë nëse je interesu me të dërgojmë edhe përgjigjen edhe çka do të thotë KQZ-ja. Unë nuk muj me prejudikuar, nuk e di. Çka do të thotë KQZ-ja lidhur me këtë komplet. Mirë, veç do ta bëni pjesë zyrtare për mi jush, jo me ju prit veç ju që shpe interpretari ligjin. Kur asnjëherë zyra nuk merr vendime, ju lutem. Jo, këtë rast për interpretare që shtu. Këtë çështje ju kanë ngrit juve edhe Komisioni Evropian. Çka pi thuni Komisioni Evropian? Komisioni Evropian A pi thuni një si unë, është 3 oktober, unë vetëm kam thënë ligji ç'është është. Ne kemi biseduar për lidhur me ligjin. Ligji për çështjen dokumente zyrtare kallëzon që për 2 javë duni ju përgjigj. KDI-ja neve po na thotë që për 2 javë kur farë përgjigje s'ju keni dhënë, ju e keni thyr ligjin për çështjen dokumente zyrtare, nëse po ju intereson. Ne kemi marrë, nëse më kujtohet, kemi marrë edhe më herët do të thotë shkresa ose kërkesa nga OJQ, jo kemi përgjigj, nuk kemi pa përgjigj. Nuk kemi kur asnjë OJQ pa përgjigj. Qysh? Është përgjigj. A ju kanë përgjigj juve? Përgjigjen e kemi marrë, po çfarë kemi marrë përgjigjen? Po mënoj se çka tash e kam marrë kërkesën e kemi bërë të njëjtën, po më herët edhe kemi marrë kërkesë, madje kjo rond ka shkuar në agencionin për dona personale, sepse ne nuk kemi bërë kërkesën tu bazu ligjin për financim, po ligjin për çështjen e dokumentit. KDI-s jo. Nuk kanë përgjigj për nga vetë, nuk na kanë japur dona. Edhe për që është private, çka kanë thënë? Shkelje e privatësisë, çka është shkelje e privatësisë? Jo. Ta sqaroj çka është. Jo, agjencia jep këtë opinion. Formularet e publikimit financiar të kandidatëve të certifikuar duhet përbehen publike gjatë fushatës zgjatore. Formularet e publikimit financiar të kandidatëve të certifikuar nuk janë konfidenciale. Domethënë nuk konsideru që këto dana janë konfidenciale. Ka dalë vetë diçka. Juve KQZ-ja ju ka thonë që janë konfidenciale. Po normal, është thonë që nuk kemi. Ju kanë thonë që janë konfidenciale. Jo, mbas ligjit nuk kemi drejt me ju jap. Mbas ligjit për financim, po nuk e kanë marrë parasysh ligjin për çështjen dokumente zyrtare, po ashtu edhe kushtetutën e Kosovës. Veç ajo që ka konvenu për mos me dhënë. Edhe përgjigja e agjencisë për mbrojtjen e dhënave personale është që këto nuk janë dokumente konfidenciale. Edhe ordoshme, konçasme, paktën për neve. Nëse ligji për financim partive politike e ka ndaluar me kod publike, pa u auditu, atëherë kjo është dalë përgjegjësi e jona. Veç po thonë të dyja. Kuptojmë se ndalon plotësisht, po nëse ne kishim publikuar dhe ligji kishte thonë që është ndaluar, atëherë përgjegjësia kish bërë tek ne. Sepse në bazë ligjit ne kemi pas vetë pas çështjes. Mirë, kena interpretime të ndryshme. Nëse më lejon këto. Ju po interpretoni. Sigurisht, mos i keni përzi, nuk e di. Keni kërku me pas qasje në raportin e dorëzimit të kandidatit, do të thonë raportin financiar. Lutem, unë po bisedoj për atë. Raporti financiar i kandidatit, do të thotë kur dorëzon kandidati për certifikim, deri në momentin që certifikohet, ato janë konfidenciale. Në momentin që certifikohet, postohen ve faqe, vetëm sa zgjat fushata, edhe hiqen, ato shkatrohen. Këto janë kërku prej vitit 2000, ju lutem. Keni kërku, ku është pjesa e ligjit që duhet më shkatru? Po sa do të më rujtna. A ka dalë. Do me thonë asnjë pjesë e ligjit thotë që duhet më shkatru e ju pi hekni ja? Sa do të mirë. Janë për çka nuk janë më problem. Çka i vjen dikujt një kandidat i cili a ka fituar s'ka fituar vet, çka i duhet aty në faqen me pestu. Sepse nuk se përbën shpenzimin me hekë. Nuk na kanë që ne kemi kërkuar në OSB dhonat para vitit 2008, sepse OSB-ja ka pas të dhona. Edhe prej OSB-s kemi marrë shkresë zyrtare që këto dhona nuk i kemi marrë, i kemi dorëzuar në KQZ dhe mundi me kërku këto dhona në KQZ. Këto dhona i kemi kërkuar në KQZ dhe nuk na kanë. KQZ-ja po mbyllet. Nuk na kanë. Është po mbyllet. Edhe ka thonë
Tash, OSB-ja thot këto dhona i kemi në KQZ. KQZ-ja thot i kemi marrë, po nuk i kemi, nuk po ja japim. A munësh veç me na kallëzu mentalitetin mrapa mshefjes që tëne? Pse po mendon që KQZ-ja është e marrume me i mshef prej do OJC-jave që po thojnë? Çështu e konsiderojnë do OJC-jave qytetar? Qa po thu? Qka është mrapa saj? A partiti thojnë mësë Miqela? Kanë për mi kry dikona? Kanë presiona? Hupin venin e punës? Pikrisht kërkesa nga EULEX-i për bartjen e përzgjedhjes auditorëve nga KQZ-ja te kuvendi ka qenë pikërisht u bazuar në këto, edhe me siguri ka ndikuar edhe ai hulumhetimi që e kanë zhvilluar EULEX-i për raportin tonë të financimit të partive politike, që është zhvilluar disa vite ai, që me u bërë kjo të kuvendi sepse kanë konsideruar që KQZ-ja është ndikuar politikisht. Edhe kanë kërkuar këto me u bë për shkak të Jo, për në këtë rast kemi rastin interesant kur LDK një parti thot për bolla, në tavolin, kërkes po bëjt lutëm, antari bordit KQZ-s me fjallë tjera, LDK-ja, po kërkan institucionit me botu, institucionit po thot, jo valla s'du me botu, as du me adhon OEQ-s, desa s'bojnë auditimet. Na kemi dhënë pëlqim, për me publiku, kemi dhënë pëlqim me publiku, por ajo varë, sepse publiku mendon që ju i thuni mrapa kamerave, që qështu i thuni publikisht, e mrapa kamerave i thuni më zgaboni Miqel se këta na... Jo, për qështu... Për që ato që edhe Komisioni Evropian me bërë. Gjithë qka varet për partisë politike. Partia politike nëse nuk është transparente, ajo ka marrë qeveri, ka me qeverisë vendin, nuk mune me pritë që qeverisja ka me kohë transparente masanek. Është një lidhje logjike që mund t'ju bëjë kësaj. Për atë arsye, partitë politike duhet të jenë sa më shumë transparente, të japin sa më shumë dhëna, që tregojnë që janë transparente dhe llogaridhënëse, në mënyrë që qytetarët me besu që ka me kohë qeverisja. Votat kur janë transparente. Çështja votën duhet me jap dikon. Po flasim për këtë partitë politike, që në një farë mënyrë nuk kanë qenë transparente. Po çfarë po thonë zoti Musmurati, pse Komisioni Evropian përshtir raport progresit faktin që ka qenë ndër vite, disa vite ka qenë. Edhe na nuk pi marrim vizat bazum në korrupsion e nuk pi marrim vizat. Çata mërmenja pse nuk pi marrim vizat përveç demarkacionit është çaj korrupsioni. Një element. Ajo është tjetër çështje. Kjo të çështje të subjektet politike është diçka çështje. Transparencë, korrupsion. Kjo, dëgjoj, këtu kuvendi çat ditë që ta merr vendimin me bëni grup apo se një organizat për t'i auditu partit politike, kjo punë merr fund. Dhe në kuvend janë gjitha partit politike, që janë vetëm partit që janë pushtet. Bile kryetarët komisionit e kanë atë vetë vendosës, më duket njërin për këto çështje. Komisioni vetëm e inicion rastin. Kjo është përmes prokurimit publik. Kështu që në kuvend Kosovës shumica e dy partive politike të mëdha, LDK PDK. Nëse kish pas vullneti, kjo është kryp deri tash. Ish ndryshu ligji 5 herë dhe kish mujt më kryp. Po thjesht ka pas. A bën veç para se më shkute çto shpenzimet. Mr. Gnocchi, I just want to involve you in this debate, especially that now, since the moment that you, Apostolova, has got the both Isa Mustafa and Kadri Veseli to say that they will open these up. What has happened since is civil society has put a request to Central CC to access these accounts from even before. Civil society wants to analyze all the financial reports that parties have given to CC. Again, CC has decided not even to respond after 2 weeks. 2 weeks have passed. This has been a month. There's clearly, we saw a different interpretation of the law. What do you think? How would the EU interpret the law? Is CC forbidden to give, to actually answer positively and give away these financial reports, especially now that EU has put it in the progress report? And will you put it in the progress report that CC is not responding to civil society? I'm not familiar with the exact details of the different requests that have been made to the CC, nor the explanation which has been given by the CC to those requests. What I would say is that we have to see what is written in the law, and I think in terms of, and that is that the audited or not, these reports should be published by political parties, and so nothing is preventing political parties. Do you think, just let me, you have for 3 years really looked at this law, looking from what you said in progress report. Do you think there's anything that forbids CEC from publishing non-audited reports? It does say that you should publish them both, but there's no provision that says you should not publish
financial report that the party sent? Have you seen any provision that should stop CEC from publishing and from answering? The law talks about the political parties doing it themselves. And also That talks was the about change- fines, that that was the CEC can change- fine. That was the change done in 2013. So primarily it should be for the political parties to do this, and we're glad that finally this action is being taken. And as I said, the next step is to ensure that they are audited as well, and that's another issue. And we're happy that the amount of money which has been given is now doubled, so Yeah, a but more substantial audit do you can know take that place. there is also a provision about fining the political parties if they wouldn't publish them, and they haven't been fined in the last 4 years? I think this is where the law may be improved, because it's I would say a little bit of an ambiguous situation, because Okay. I think the grounds, one would have to look at the audited reports in terms of grounds for taking further action. Okej. Folën për fund, shpenzimet e ndryshme partit, tash që I keni qelë, mirë, jemi në moment ku I keni qelë, dhanat na keni dërgu, edhe kemi mujt pak me analizu ku I qojnë partit paret, edhe janë veç dy pyetje për secilin për partive, për PDK-n e kemi pa një shpenzim interesant, zëni Musmurati, nështë ta që lidhen qysh përfitoni zgjedhjet, shpenzim për koalicion e keni shkrujt LB, 8.000 euro, gjdo 3 muaj keni raportu që Lëvizjes për bashkim për jepni 8.000 euro, gjdo 3 muaj që I bjen pi bjen 2.500 dikon në muj, shka po duni mi pagu, sa po kushton koalicioni, qka qa, qysh? Dëgjo, kjo është e rregulluar me ligj, sepse 10% I këtij fondi shkon për grupin parlamentar. E në grupin parlamentar edhe kjo lëvizje ka deputet. Dhe atje shkon për kokë deputetit kjo. E LB-ja merr pare prej buxhetit Kosovës? Jo, nuk merr. Që to I merr, prej PDK-sa? Prej nesh. Mirë që e sqarut. E te LDK-ja e kemi vrejt 11.000 euro, po e kërkoj grafikën për shpenzimin e LDK-s, e cila është ushqimi një interesant një pages në vërmis, një ven 11.220 euro në vërmis. Kena këshur sa kila peshkut, shumë po na del peshk që keni hangër veçën vërmis me një ven. Jo, nuk ka lidhe, nuk mund me qenë një fakturë vetme. Këto mund me qenë shpenzime ko paskoshme dhe ato që I bajmë Se është me një vi buxhetore, apo spjegoni që shka? Po, natyrisht, për shkak të mund me pas shumë faktura, apo që janë për vjetorët e partisë, apo s'po di shka ka pas diçka tjetër. Me rëndësi është, nuk ka teori me qenë një fakturë, po që janë ma shumë faktura. Po ndryshe ajo është përmbledhje. A di pse e kemi marrë se Vërmica nuk është bashkë në qendra ku bon fushatat, e është dyqysh në kufi, pse bashkë Vërmic kanë shku një më të mi? Jo, Prizren, me siguri ka lidhje Prizreni edhe Dragashi që I kemi na dek tona. Tonë këtë tonë mish e kanë hongër. Jo, së është punë mishin, apo flasim tash jo, që tash një akademi normë, apo një përvjetor kushton 4-5.000 euro. Një përvjetor kushton 4-5.000 euro për me mbajt, po. Mire, krejt I marrin Vërmica, po? Jo, Vërmis, kemi shumicën tash mi mbajmë Prishtinë e Meralde, I mbajmë na për hotelet ndryshme, po varet prej... Që tua I pagun partia paret, a menoni që hoteli I pagun, I Jo, mbulon? që paret janë pagume, është të pagesa prej bankës e pagume gjitha janë. A lyp një faktura fiskale ku shkon? Natyrisht, Shumë interesant. LDK-ja, çdo fakturë që e ka, jo fakturën, në kuptimin biznesi që e ban fakturën, ka numër fiskal, dhe është biznes legal. Mirë, kjo ishte sa I përket nështë ta financimit partive, po lidhur me financimin e politikanëve. Ju shiku ndiru, mas shumë ti na keni ngrit çështjen e rrogave deputetëve, sepse këto rroga janë edhe ma të mdoja se do ministrave, edhe ma të mdoja se të kryetarëve të komunave që konsiderohet që kanë ma shumë punë se deputet. Ju na keni ngrit punën e mundësisë rritjes e rrogave, na keni shkruar shumë për këtë, për atë, ne shkuam edhe I pyetëm deputet, edhe sa I kanë rrogat, edhe a menojnë që kanë me e votu rritjen e rrogave deputetëve. Po flasim për këtë punë, ta shohim një reportazh të shkurt. Edhe unë mendoj se dhe kjo çështje me të vërtetë më kanë pyetur dhe kam lexuar shumë rreth ligjet për paga dhe se kam një veten mirë. Si deputet se kam një veten mirë. Nuk po njihet mirë asnjë deputet. Unë personalisht për veti nuk njihna mirë. Isha para të ditën dole me plej do pemqët në shqitore edhe vesh kur fillon 2-3 vetë me diskutu këtë punë, sinqerisht po thënë ishin qytetarë që njësha unë, po me gjithat
por me fjallit të ndryshme, lidhur me pagat, lidhur me ato bleni, kështu ka që keni pagën, nuk pa ditë gjanë, dhe më thonë ma bënë pagën 5.000 euro. Për mu standardizu pagat, por për ngritjen nuk jam. Parem nuk jam për ngritjetar në këtë sektor. Nuk jam për ngritjen e pagave, më shumë jam për meritimin e pagës. Jo, në mendoj që pagat e deputetëve duhet zvogëlohen. Por jemi kundër ngritjes së pagave, jo faleminderit. Po, unë paga e me lëviz dikun prej 1.500 deri në 2.000 euro, varësisht prej angazhimi o gjatë mundës. 1.700 1.244 që është krafërsisht. Sa e keni marrë në fund? Nuk e di, besëm që nuk e di. Po ndryshe është publike ajo. Stadion rruga bazë është 1.490 euro. Rrugën bazë nëse zgaboj e kemi 1.400 diçka. Po e ditë sa është neto që bjen 1.488 euro me zgabosha. Dikun në mesatare mund si dhe 32.000 euro. Edhe veç me tregu qush po lidhet rroga e deputetit në mënyrën e vetme që po lidhet me këtë temër. Çta deputet që i marrin 1.400 euro në 3 vitet e fundit nuk e kanë aprovu auditimin i farë mënyre, nuk e kanë kry punën për me auditu partitë politike. Do më thonë, po i marrin 1.400 euro, edhe kam ju rritë rroga në shta, e punët nuk po i krynë si që kjo që lidhet me që temën tonë. Unë po du më ju pyet veç shko shpejt këta thanë që nuk kanë me votu, e na ta këshyrim a kanë me majtë premtimin, po ju si parti politike, apo menone që duhet më ju rritë prej 1.400, 1.700 që që ka propozu nivelizimi? Si parti politike as që kemi biseduar për këte, as që kemi kërkuar për këte. Okej. E nëse bëhet që apo thua, keni me e përkroh rritjen e buxhetit për deputet që krynë punë, që ka shumë? Si po mendon këtë buxhetin për demokratizima? Jo, unë e po pym për paga deputetve. Çka deputet kanë kry sa kanë kry punë, apo menoni që e meritojnë për 1.400 shit bazën në 1.700, në Kosovës. Bolle kanë që të parën. Po thu që bollë. Mirë shumë, zëni Zharku, qa po menoni jo? Por nuk besoj që rritën, nuk besoj që rritën për shkak se është e mundën që tash është paga bazë plus janë shtesat, kështu që tash ajo mbledhet e gjitha bashkë për mos me pas dallime. Për ndryshe jam që ligji i paga me rregullu dallimet mëdha që kemi në kuadër institucione publike, sa i përket rrogave, në agjensione, institucione ndryshme e tjera. Qëllimi i qeverisë ka qenë që me bë një ju e quni nivelizim qeveria, e vërtet. Ama nivelizim në kupton që rroga bazë në mesatorja aty në ju del prap ka 2.000, përafërsisht ata nuk i marrin 1.400. 2.000 është mesatorja, me shtesa, me seanca. Kursi ku marr 2.000, unë jam kon deputet, kursi ku marr 2.000. 1.807 euro, 10 euro ku marr 2.000. Mirë, 1.800 i keni marrë. Tash ka me qenë 1.700 ka me qenë bazë, plus shtesat. Unë po ju pys për Kosovë, a menoni, a keni me leju si qeveri 1.700 mu boqë kë nivelizim? Qeveria nuk ka lidhje se deputet vendosin për atë çështje. Veç e propozon qeveria? Po, deputet e ka drejt, po. Qeveria e ka propozu, më një që të kemi nivelizim, por çështja e deputetëve ajo. Ju nisma, a keni me përkro, mi rrit rroga deputetëve? Ne konsiderojmë që në përgjithësi duhet këtë një nivelizim shumë të përshtatshëm dhe jo të rritën deputetëve. Po, edhe në këtë drejtim do ta mbajnë qëndrimin në Parlament të Kosovës. Pa, ka nevoj për një nivelizim të shkurtimin e diskrepancave të mëdha që ekzistojnë mes pagave në sektorët të ndryshëm, ka nevoj. Mirë, mu më interesoj vetëm partitë politike që kanë me thonë, për këtë temë kaq patëm kohë, kaq deri tajtën e ardhshme, falenderoj që të gjithë panelistët që erdhët edhe mas 3-4 vjetëve, po shpresoj mas 4 vjetëve nëse vini prapë si sekretar, që s'kena me pas debatin e njëjtë, edhe që KQZ-ja ka mu qelë herën tjetër, ka mu qelë këtë letrat, ka mu qelë ma transparentse, herën tjetër që është këtë panel, të i tajtën e ardhshme vazhdoni me na shkru në kalco.com edhe natën e mirë.